emisionit opinion si shdo të në marrë më kur në orë 22 dhe te ndër në orë 21. Emisioni sot, në fakt, nuk është një emisioni veçuar, është pjesë e një seri emisione që ne do të konsumojmë që sot deri në fund të këtij viti, pra të këtij sezoni televiziv. Bëhet fjalë për një seri emisione që unë vazhdimisht e kam pasur në mend për të ardhur dhe për të risjell në vëmendje të publikut shqiptar, sidomos të rinjve, sidomos të atyre që nuk kanë pasur mundësi ta drejtohen përmes leximit librave, teksteve apo edhe dokumentarëve me historinë e Shqipërisë. Është një seri emisione që do të fokusohen në etapat kryesore të ecjes përpara të shtetit shqiptar, që prej shpalljes pavarësisë 28 nëntor të vitit 1912 dhe deri po e quaj në fillim të viteve 2000, një histori thuajse 90 vjeçare. Shtetit shqiptar e parë përmes momenteve kulmore të ekzistencës së tij, momenteve kulmore që me cilat është përballur. Pra, më shumë se sa një emision po e quaj nivel ekspert, është një emision didaktik që do mundohet të vi sa më afër ose të sjell një shikim të plot, natyrisht jo aq thelluar, por gjithsesi një shikim të plot të historisë së shtetit shqiptar. Thash do vlej më shumë për fëmijët, për të rinjt, për ata që nuk e kanë pasur mundësi, nuk kanë pasur mundësi e një shkollimi më të plot ose nuk kanë pasur mundësi dhe akses në librat e historisë. Në emisionin e parë ne do mundohemi të flasim në një periudhë kohore të gjatë, do mundohemi ta mbajmë pra që prej shpalljes pavarësisë në vitin 1912 dhe deri në vitin 1938 kur mbreti Zog u martua me konteshën Geraldine Denagi Aponi në Tiranë. Në fakt është një periudhë thuajse 26 vjeçare e shtetit shqiptar, është çerek shekulli i parë i këtij shteti dhe njëkohësisht janë momentet e konsolidimit plot të shtetit shqiptar. Do ketë vazhdimisht në emisione personazhe që do rikthehen ose personazhe të rinj. Do ketë panele të ndryshme që do jenë kryesisht me dy të ftuar dhe një lidhje drejt për drejt. Në emisionin e parë, i cili fillon me shpalljen e pavarësisë, do ju vëmë më pas një kronik të plot të gjitha momente kulmore për të cilat do flasim. Unë kam dy të ftuar duke nisur me zojën Esmeralda Kulaneci, doktore në marrëdhënie ndërkombëtare. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Dhe Ardi Bido, drejtori i arkivave të Shqipërisë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në lidhje drejt për drejt kam njërin ndër autorët më interesant të librave historik Ilir Ekonomin nga Washingtoni. Mirëmbrëma, Ekonomi. Mirëmbrëma. Do lidhemi bashkë në fillim sa do të bëj një prezantim të shkurtër sepse ju jeni autori rrugtimit të pavarësisë dhe natyrisht jeni marrë me Ismail Gjemalin me momentet e pavarësisë siç jeni marrë dhe me Sat Pashën. Kështu që besoj kontributi ju do jetë në këtë periudhë të 10 vjeçarit parë të shtetit shqiptar. Ndërkohë më nxirr pak foton numër 14 dhe më thoni nëse scrollish gati. 14-a. Kjo foto është fotoja më e mirë që ekziston e njërës prej godinave më të rëndësishme të historisë Shqipërisë që për fatin ton të keq dhe është shumë të keq sepse ne zakonisht i prishim ose i shkatrojmë, është godina në cilën është shpallur pavarësia e shtetit shqiptar. Pra mendohet se është shtëpia njëra nga dy godinat e Sarajeve të Vlorave në qendër të qytetit Vlorës aty ku sot është monumenti i pavarësisë në fakt. Më sakt aty ku është shtiza e flamurit e vendosur në vitin 1937. Është një foto e mirë, por e bërë fatkeqësisht pas tërmetit që ra në Vlorë në vitin 1926 në Mosgaboj dhe shtëpia është shumë e dëmtuar dhe e pabanueshme për një kohë të gjatë. Ndërkohë që familja Vlora ishte transferuar në një shtëpi tjetër që vazhdon të jetë ende ekzistuese sot në qendër të Vlorës. Pra nga kjo godinë që po ishin plasaritur ka marrë udhë pavarësia e shtetit shqiptar 28 nëntor vitit 1912 në mënyrë të rastësishme sepse delegatët që kërkonin shpalljen e pavarësisë iniciatorët ishin nisur drejt Durrësit për zhvilluar një kuvend kombëtar, kuvendi për arsye të rrethanave historike u spostua në Vlorë dhe u mbajt aty. Pavarësia e Shqipërisë u shpall në Vlorë. Po kështu në rrethana prap disi të çuditshme dhe jo të rakorduara më parë u shpall Tirana, kryeqyteti i Shqipërisë në vitin 1920 nga Kongresi, pra nga nisëmtarët e Kongresit të Lushnjës. Kjo është një pamje e një kartoline osmane të asaj kohe e cila e tregon pak më mirë zonën e Sarajeve të Vlorave që me xhamin Muradije dhe me Sarajeve të Vlorave në sfond. Por është një foto, një kartolinë me ngjyra në fakt osmane, duhet të jetë të paktën nga ajo që kemi. Ku do të përqendrohemi në emisionin e sotëm? Pra janë këto pikat kryesore që do të shohim. Në 28 nëntor të vitit 1912, kuvendi kombëtar i Vlorës shpall pavarësinë e Shqipërisë. Rrethanat në cilin do ndodhi kjo do t'i trajtojmë gjatë emisionit. Në korrik vitit 1913, pavarësia e Shqipërisë njihet zyrtarisht nga fuqitë e mëdha dhe nis debati për përcaktimin e kufive të saj. Në mars të vitit 1914, princi Wilhelm Witt
mbritin Durrës i zgjedhur nga fuqitë e mëdha në krye të fronit të Shqipërisë, një princ nga një familje gjerman, prusiane. Në janar të vitit 1920, tani ka shumë situata dhe ngjarje midis tyre, po unë po marr pikat kulmore. Mblidhet në Lush një kongres i kombëtar që hodhi themelet e shtetit vërtet shqiptar. Pra që prej kongresit të Lushit filloi themelet reale të shtetit shqiptar. Në vitet 1920, 1924 janë vitet e një parlamentarizmi dhe një lloj demokracie shqiptare, nëse mund të flitet për demokracinë ato vite, por gjithsesi një parlamentarizëm dhe zgjedhje të drejtë për drejta. Në qershor të vitit 1924, historianë shqiptare quajnë një revolucion, në fakt, si pas dëshmive një lloj grushti shteti, i zhvilluar brënda parlamentit shqiptar, rëzon qeverin dhe ndryshon pushtetin. Opozita vjen pushtet pas zgjedhje, pra përmes një përmbysje të qeveris. Në dhjetor të vitit 1924, Ahmet Zogu rikthehet në pushtet duke konsideruar rikthimin e tij si triumf të legalitetit, për arsye se ngjarjet e qershorit të vitit 1924 kishin qenë jo legjitime. Në janar 1925, Shqipëria shpallet republik, duke i dhënë fund pra statusit të principatës dhe Ahmet Zogu zgjidhet president i saj, vetë zgjidhet në fakt. Në shtator të vitit 1928, Shqipëria kthehet në monarki me krye Ahmet Zogun, që vetë quhet Zogu i parë mbret i shqiptarëve. Në prill të vitit 1938, mbret i Zogu martohet në Tiranë me konteshën Geraldin Denagi Aponi, ndërsa në prill të 1939, Italia pushton Shqipërinë dhe mbreti largohet nga vendi pa ndonjë farë rezistence. Janë këto pikat kryesore që ne do të fokusohemi. Më nxjerr pak të lutem tani për të nisur me nga fotoja 14, do të kalosh tek fotoja 5. Fotoja 5 është kjo deklarata e pavarësisë, kopja e cilës nuk gjendet ende, nuk dim se ku ndodhet, por kjo është foto e zbuluar në vitin, në mos gaboj, 2012, thuajse 100 vjet pas pavarësisë, që tregon si ka qenë fleta origjinale. Është një fletë palosur në katërsh, ku është nënshkruar nga dy anët, pra nga njëra anë një pjesë delegatëve, në anën tjetër siç thotë janë dhe një sër delegatësh si Mustafa Kruja, Ferit Bogopola, Ymer Delialisi, Xhemal Bey Delialisi dhe Sefalushnja, Zydi Ori, që kanë firmosur në anën tjetër. Kjo letër është në një farë mënyrë dokumenti më i rëndësishëm dhe baza e shtetit shqiptar. Po do të jetë interesante për deklaratën e pavarësisë. Kjo është deklarata origjinale, është fletore me viza, jemi mësuar. Po, shkëputur një dy fletë që ka i fletuar. Jemi mësuar vazhdimisht me variantin që ka prodhuar Lef Nosi si suvenir, po, me rastin e... Që i ka futur gjithë dhe emrat poshtë. Që i ka futur gjithë atë ne e dim se është deklaratë. Kjo është originalja dhe kjo është fletë fletoreje me via... Ta themi tamam, është fotografi e marubëve në vitin 1937, kur është me rastin e 25 vjetorit. Me rastin e 25 vjetorit është ekspozuar originale. Ne kemi këtë fotografi që është në fototekën Marubi dhe në fototekën AQSH-s prej nga është marë për këtë rast. Dhe duhet kuptuar se është kuptuar shumë vonë që janë ato dy viza, ato dy pika në mes. Janë menduar gjithmonë për vitet e tëra se ato dy pika janë njolla. Po, njolla. Në fakt ato janë pikë pjesën mbajtëse të fletores ku është shkëputur dy fletshi dhe janë vrimat ku mbahej fletoria që palosej për megjithatë arkivi i shtetit nuk e ka dokumentin më të rëndësishëm të shtetit. Nuk e kemi, nuk dihet çfarë është bërë. Herë fundit që është ekspozuar është 37-a, me këtë rast, me rastin e 25 vjetorit pavarësisë. Prej nga kemi këtë fotografi. I cili nxori për të shitur një bashkoj. Jo, ai publikoi një numër, po Lef Nosi bëri riprodhime dhe në atë riprodhimin kemi që e kemi përdorur vazhdimisht. Po, nuk e dim se çfarë ka, e dim që ka qenë në koleksionin e Lef Nosit, se çfarë është bërë me koleksionin e Lef Nosit, ajo e dim që koleksioni i Lef Nosit ka qenë në Bankën e Shqipërisë, po këtu mendohet se ka qenë dhe deklaratë e pavarësisë dhe në 45-ën humbet gjurmët. Dhe nga 45-a nuk kam. Në çastin që sigurimi i shtetit. Po, domethënë shfaqja e fundit e saj është 1937. Prej nga kemi edhe këtë. Ndërkohë, jemi në vitin 1912. Do ta theksojmë, është vetmja fotografi që kemi mbi originalin, ëh? Është vetmja fotografi dhe kjo është zbuluar 100 vjet më pas. Është zbuluar shumë vonë sepse ka qenë përveç një pohimi të profesor Kristof Rashrit, i cili rreth viteve 60 tha që kishte një dieni mbi. Ai pretendon që ai ka thënë dhe mua në studio, pretendon që një qytetar i Tiranës e ka kontaktuar për ta pyetur për vlerën monetare të deklaratës së pavarësisë, por siç tha ai pati frikë që
Nëse do ta nxirrte, do t'ia merrte shteti pa e. Ju themi sot që të na sjellin se do t'ia gjej shteti shqiptar vlerën monetare dhe do ta paguajë. Ndërkohë jemi në vitin 1912 në Ballkan, ka filluar lufta ballkanike, fuqit pra ballkanike të pavarur, kanë filluar sulmin jo, mos nxirr të foto. Ndaj territoreve osmane në Ballkan. Ka rënë Selaniku, që është kryqëzia ose është rrethuar Selaniku, qyteti më i rëndësishëm osman në Ballkan, ndërkohë që Shqipëria mbrohet në dy pika kryesore, në Shkodër, nën komandën e Hasan Riza Pashës, lutem nxirr 8.1-in, Hasan Riza Pashës, një general osman me origjinë perse, i cili mbronte, është ky person në qendër të fotos, në Shkodër, i cili në fakt filloi mbrojtjen e Shkodrës dhe arriti ta mbrojë deri në janar, kur ai u vra në një prit, në një atentat të panjohur, rrethana të panjohura, edhe pse është akuzuar për këtë Esat Pasha, dhe më pas, deri në prill, Esat Pasha arriti të rezistojë. Ndërkohë që një tjetër Esat Pasha, Janina, rezistonte, dhe ai shqiptar me origjinë, rezistonte në Janin. Në këtë kohë, një grup patriotë shqiptar, kryesisht ish deputet të parlamentit Osman, të cilët ndodheshin në Istanbul, së bashku me bashkësinë shqiptare në Bukuresht, vendosin që të lëvizin për të shpallur në fillim autonominë e Shqipërisë. Ikonomin, çfarë rrethanash ndryshoi, do të thënë, u poq ideja e pavarësisë së Shqipërisë dhe cili ishte rrugtimi i Ismail Qemalit? Po, në atë kohë që po flasim, nuk ishte i qartë nëse do të kishte një pavarësi apo do të kishte një lloj autonomie nën suzerenitetin e sultanit. Është e pa imagjinueshme për shumë njerëz që Shqipëria të shkëputej nga Turqia. Dhe Ismail Qemali u nis nga porti i Galatës në Istanbul, dhe mori rrugën për Konstancë në detin e zi me anije, dhe në datën 3, për një ditë më vonë, pra arriti në Konstancë, dhe nga Konstancë mori trenin për në Bukuresht, dhe arriti në mbrëmjen në datës 3, pra që ishte ditë djelë, në orën 7 të mbrëmjes, atje u prit nga komuniteti i Rumun, që kishte në krye Pandeli Evangelin, në stacion kishin dalë këta Meksi, Berati. Ismail Qemali, me cilët persona u nis nga Stambolli? Ismail Qemali u nis me një nga djemët e tij dhe me Luiz Gurakuqin. Luiz Gurakuqi ishte vazhdimisht rrinte vazhdimisht pranë tij, ata kishin shëtitur dhe më përpara në trojet shqiptare gjatë ati viti. Pra ishin mjaft mardhënje të ngushta. Dhe mbriti në Bukuresht. Nga Bukureshti, në Bukuresht, u mor vendimi për ta kthyer nga autonominë pavarësi? Po kjo nuk është shumë e qartë, se dhe në komunitetin e Bukureshtit nuk ishte fare e pjekur kjo ide. Po ideja ishte që të shpallej një qeveri kombëtare, por nuk më merr mendja se ishte plotësisht do të thënë fjala pavarësi ishte kërë fjala në ato bisedime. A është e përse nështë po, shumë që në intervista që Ismail Qemali, unë i kam gjetur ato në gazetat rumune, nuk e përmënd asë njerë fjallën pavarësi, por vetëm autonomi. Dhe për herë të para, i e përmënd fjallën pavarësi në një intervist që i ka dhënë një gazete austriake, Dinoe Freie Presse, në datën 8 nëntor 1912. Me siguri pasi ai në Vjenë ka për intervistën, pra pasi ka arritur atje, ka marrë disa sigurime dhe ka parë që atmosfera është në favor pavarësisë. Ndërkohë ekonomi duket se Ismail Qemali është sponsorizuar, jo në kuptimin financiar, por në kuptimin politik nga Austro-Hungaria e cila kërkonte një pavarësi të Shqipërisë dhe jo autonomi. Madje ju takuan në Budapest në Mosgaboj me kontin Leopold von Bertold, që ishte ministri i jashtëm i Austro-Hungarisë. Çfarë, cili është roli i Austro-Hungarisë në pavarësinë e Shqipërisë? Po, Austro-Hungaria ka rol thelbësor. Në fakt, Austro-Hungaria kështë prej kohë, domethënë që nga viti 1900 ka patur bisedime me Italinë për të krijuar një shtet të pavarur shqiptar në brijet e Adriatikut, për të mos lejuar Serbinë që të dilte në Adriatik. E gjithë puna aty ishte, sepse Serbia donte me çdo kusht një port në detin Adriatik, edhe donte Durrësin. Dhe këmbgulja e Serbisë ishte aq e madhe sa që fuqit e mëdha po e shqyrtonin seriozisht këtë situatë, domethënë çështën që Serbisë t'i bëhej ky favor, merrte një port në Adriatik. Dhe cili ishte rrugtimi i Ismail Qemalit derisa mbriti në Shqipëri ekonomi?
Dhe pastaj pas Budapestit, ishte data 13 nëntor 1912, pasi u bë takimi në mbrëmje me kontin Bertold, ai mori garanci si pas vetës Ismail Kemalit, po unë kam verifikuar dhe një dokument tjetër që takimi është bërë, dhe ky ishte një takim privat, super sekret, për arsye se, jo, po ishte edhe sekret nga ana politike, që italianët mos e merrin vesh që ata ishin takuar, dhe prej andeja i shkon pastaj në Trieste, dhe nga Trieste ja bashkohet me patriotët e tjerë që këshin shkuar atje nga Bukureshti, dhe vjen në Durrës me një anije që është Brun, në fakt vjen për ball kepi të Rodonit, dhe një anije tjetër gjysmë ushtarake, që ishte Wurmbrand, austriake, i merë këta natën e 19-20 nëntori, i merë dhe nga anija Brun i transporton në anijen Wurmbrand, dhe prej andej pasaj në mëngjesin e 21-shit ishin në Durrës. Në mëngjesin e 21 nëntorit ata mbritën në Durrës, ndërkohë ideja fillestare për kuvendin ishte eksaktësisht Durrësi. Pse dështoi në Durrës kuvendi? Pse nuk u mblodh në Durrës? Po, ashtu siç e thotë edhe vetë Ismail Kemali në kujtimet e tij, Durrësi ishte në padije të plotë, thotë ai, në kuptimin që njerëzit nuk kishin idenë se çfarë po ndodhte. Ata kujtonin se Turqia ende vazhdonte me fitoret e saj, vazhdonte të fitonte. Ata nuk e kuptonin që gjatë kësaj periudhe kishte rënë e gjithë Kosova, pra Prishtina, pastaj Peja, pastaj Prizreni, Gjakova. Dhe asnjëri nuk i dinte këto rrethana, pra nuk e dinin që ndërkohë që kërcënoi vetë Durrësi, Tirana dhe Elbasani nga prania e forcave serbe që çështje ditësh po dilnin në Adriatik apo jo. Po serbët aty nga data 20 nëntor kishin dërguar dy regjimente, njëri drejt Durrësit dhe tjetëri drejt Lezhës, dhe ata arritën në fakt pikërisht në datën 28 në Durrës. Në 28 nëntor. Dhe atëre, po, vetëm një sekond. Atëre, Ardit, pse u mor vendimi drejt Florës? Po, kontekstin në radhë parë të marrëdhënies ndërkombëtare. Esi është doktore shkencë ndërkombëtare dhe unë po ashtu. Në radhë parë, unë duhet të bëj një promo me lejen tënde. Libri për pavarësinë dhe libri për Esat Pashën, Ilir Konomit, është një must read që çdo kush duhet ta ketë për ta lexuar. Duhet kuptoj marrëdhënien ndërkombëtare. Unë duhet të nëse mundeni një hartë të Ballkanit. Mundir një hartë të Ballkanit vitin 1913. Shqiptarët nuk ishin të sigurt për pavarësinë. Për çfarë arsye? Në radhë të parë kishim dy shtresa, një shtresë e cila ishte mirë ashtu siç ishte, do ta kuptojmë këtë gjë, që donte Erhatin. Kishim ama një elitë fort nacionaliste, e cila elitë e re nacionaliste që kishte lindur prej rilindjes kombëtare, nuk e artikulonte pavarësinë, për arsyeën e thjeshtë, sepse Shqipëria, nëse do të shpallte pavarësinë pa pasur mbështetje të fuqive të mëdha, ditën që do shpallte pavarësinë, do të gjendej e pushtuar me njëherë nga Greqia dhe Serbia. Kjo kërkoi një garanci nga fuqitë. Prandaj duhet ta kuptojmë këtë. Kishte vendimin në Bukuresht, në Hotelin Kontinental. Që ta kuptuar këtë duke sikur ne s'donim pavarësinë, ë? Po. E dyta që duhet të kuptojmë është fakti që shqiptarët janë ata të cilët sollën fundin e Perandorisë Osmane. Janë kryengritjet e vazhdueshme 1908-s deri 1912-ën, sidomos rënja e Shkupit, që dha sinjalin ngado që Perandoria Osmane nuk ishte më një aktor i fuqishëm, i pamundur apo i pamundshëm. Kjo është harta e Ballkanit. Pra, shqiptarët janë ata të cilën në betejën e tyre kombëtare për të bashkuar katër vilajetet dhanë sinjalin e fillimit të luftës bashkë ballkanike. Mund të futem pak në hartë, nëse ç'a ndodh pra? Na ndodh që kur fillon lufta ballkanike, është ende ajo që njihet në marrëdhënien ndërkombëtare si koncert i Vjenës. Prej 100 vitesh bota e drejtohej prej faktit që Rusia, sipër, Austro-Hungaria, Italia, Franca, Gjermania, Britania, ruani balancat me njëra tjetrën. Dhe në këtë kuptim, gjithë shtetet, përsa i përket asaj që quhet çështja lindore, pra si do ishte Perandoria Osmane, kishin arritur në dakordësinë që Perandoria Osmane duhet ishte dobët, të mos rrezikonte asnjë prej këtyre, por të mos shpërbëhej. Pse? Nëse shpërbëhej Perandoria Osmane, do të thot fuqizimi Bulgarisë që do thot i Rusisë. Do të thot fuqizimi Serbisë që do thot dëmi i Austro-Hungarisë. Po këtu jemi përpara 12-s. Do fuqizoj Greqia që do thot shte mbështetje të Britanisë. Ndërkohë, tani, pa futur në elitizim, çfarë na ndodh këtu? Na ndodh që kur fillon lufta që e them edhe një herë ka nisur prej faktit sinjali që na shqiptarë me rënien e Shkupit. Kur fillon lufta, u kuptua shumë qartë që më
çështja lindore nuk do të ruaj kështu. Prandaj Osmani do të binte dhe prandaj trupat, trupat greke fillojnë të ngjiten në veri të mos të qëndro fare Selaniku është thelbi. Po patjetër, patjetër, po ne po luajmë pjesa Shqipërisë tani. Po nuk ka rëndësi Shqipëria, sepse pa parë hartën e gjerë nuk e kuptojmë. Pra, çastin që ra Selaniku dhe shqiptarët në Durrës, siç tha Liri me të drejtë, as e dini mendoni se Perandoria Osmane po fitonte. Në Selaniku ka rënë në tetor të 1912 dhe është një shqiptar që e ka dhënë tek grekët. Dhe madje grekët, grekët ishin për betejë në veri, mbreti dhe kryeministri thotë ktheu tuta pria Selanik. Do të me çdo kusht merr Selanikun. Në çastin që ra Selaniku u kuptua nga Ismail Qemali dhe elita politike shqiptare, që Perandoria Osmane nuk kishte më lidhje territoriale me do të thotë që Serbia dhe Greqia do të coptonin Shqipërinë. Ktu futet roli kyç që pavarësisht se ishte dakordësia, kishte rënë dakordësia në Bukuresht, pa marrë miratimin e Austro-Hungarisë dhe të Italisë apo të Italisë, e cila për herë të parë Austro-Hungaria flet hapur për pavarësi për shkak se serbët kërkonin Sarajevën, e shihni është në Austro-Hungari, kërkonin gjithë Jugosllavinë. Është herë e parë pra që shqiptarët gjenden në kushte që si kishin deri në atë çast, që mund të shpallnin pavarësinë dhe mund ta mbanin atë se ishin dy fuqi të mëdha që e mbështesnin. Pa kuptuar këtë kontekst, duke sikur ne kemi qenë katër të historisë. Mbrim se fillon lufta ballkanike, grekët lëvizin në veri të Greqisë duke pushtuar të gjithë to zona, ndërkohë që rrethuan Janinën për rreth me shumë pak trupa. 3-4 muaj, po me shumë pak trupa, por erdhën deri në afërsitë të Ohrit ku ndërkohë mbritën bullgarët nga drejtimi tjetër. Dhe serbët mbritën në Durrës. I vetmi territor që ruaj akoma nga forca osmane, që ishin të grumbulluara, ishte ai që shkonte nga Lushnja, Berati, deri në Vlorë dhe qafa e Llogaras, ku po ashtu kishin mbritur grekët. Dhe Janina bje vonë. Në çfarë? Janina bje më vonë, po më vonë nga gjitha bje Shkodra. Dy pikat që rezistuan më shumë. Ndërkohë, ka një foto shumë interesante, më nxirr pak gjashtën, të lutem, është shumë e vështirë të parashikohet, po mendohet që i takon nëntorit vitit 1912, gjashta. Gjashta. Është një foto që tregon, është mbritja e delegatëve, foto që nxorret çfarë, që mendohet, kjo është foto e nëntorit vitit 1913, është kjo foto që mendohet se i takon një manifestimi pak ditë pas shpalljes pavarësisë. Pra kjo është zona e Vlorës, zona qendrore e Vlorës, ku mendohet se ka filluar rekrutimet e para të vullnetarëve për të mbrojtur pavarësinë. Në çfarë rrethana është shpallur pavarësia erdhit? Pra pavarësia është shpallur në rrethanat ku do të mblidhej një kuvend që ishte dakordsuar elita politike shqiptare, sepse duhet kuptojmë që kuvendi i Vlorës është miratuar, delegatët janë zgjedhur rregullisht, qoftë nga plejsit kishtare për popullsinë e krishter, u zgjodh nga çdo qytet i Shqipërisë. Qoftë nga këto të zarifët lokal për popullsinë muslimane, sepse ishte ende sistemi mileteve. Pra janë zgjedhur rregullisht delegatët, të cilët nuk dinin pavarësi apo autonomi deri në çastin që vjen Ismail Qemali. Do them një detaj këtu. Tha Iliri që Ismail Qemali ka zbritur në Kemin e Rodoni dhe shoqëruar me një varg deri në ati është ndaluar nga anijet greke. Dhe është pyetur nga anijet greke kush është, i është thënë që është në mbrojtjen e Austro-Hungareze, është Ismail Qemali është mbrojtja e Austro-Hungareze, ka kaluar. Tani imagjinoni, kjo elit politike nuk ishte mundësi as të kalonte drejtusin e vetë politik që dije që do vinte për pavarësi tashmë, të zbriste në breg, sepse mund të ndalonte. Ishte vetëm mbështetja e fuqive të mëdha që kjo blokadë ishte u ça. Dhe këtu, kur mblidhen delegatët që ishin tani 14 dhe në Durrës gjendet kjo rrethan që thot Iliri që mendonin se Perandoria Osmane po fitonte, që nuk do të binte, ndërkohë që Ismail Qemali dhe elita tjetër e dinte, ata mblidhen në Vlorë, në një qytet i cili ishte në kontrollin e Vlorajve, dhe kjo vjen familjes Vlora po. Ndaj gjithë siç vjen Tirana krye qytet, vjen prej kontrollit të Toptanës. Dhe këtu vjen prej kontrollit të Vlorajve që ishte një territor i cili mund të ishte i mbrojtshëm, mund të mblidheshin vullnetar, mund të bëjë një qeveri sado që ishte e madhe, sado që ishte e pafuqishme, mblidhen dhe Ismail Qemali çfarë thot? Fjalët e Ismail Qemali Beu që kemi të përmendura në deklaratë. Ismail Qemali thot, ra Perandori Osmani tani kemi zgjidhje vetëm pavarësinë. S'kemi zgjidhje tjetër. Ekonomi ndërkohë që kjo është fotoja e godinës e Sarajit të Vlorajve ku mblodhet mbledhja. Përse delegatët që arritën datën 25 nëntor pritën deri me 28 për shpallur pavarësinë? Po, Ismail Qemali të desh të nisej në datën 23 nga Durrësi. Po.
të ardhur në Vlorë dhe ishte një rrugë shumë e vështirë dhe arritën në 26 në mbrëmjen e 26-s. Ishte kjo periudha e përgatitjeve, disa njerëz nuk ishin ardhur dhe besoj ky ishte problemi kryesor se duheshin pritur ata që nuk ishin ardhur. Ishin kaq proceduralist sa kërkonin që të mblidhevi korum për shpallur pavarësinë? Po nuk e di, nuk mund ta them, po këtu desha të bëj një korrigjim nëse më lejon. Kjo nuk është fotografia e saktë e godinës ku shpall pavarësia. Po, se kjo është pjesa e haremeve, si shquhet. Po, pjesa e dytë e shtëpisë, po. Pjesa tjetër, ju e përmendët që janë dy pjesë të shtëpisë dhe njëra është Selamlëku dhe haremi. Po, Selamlëku është një godinë nga cila ne kemi vetëm një foto, po është foto shumë... Po, e kemi dhe ne atë, besoj e ka dhe stafin, po. Kjo është godinë tre kaqe dhe nuk ka balkon, po da vini re, ndërsa... Dihet që Ismaili doli në balkon me flamurin dhe aty mbajtë në çfarë ore nisi kuvendi ekonomi? Nisi në orën 4 pasdite, ishte një kohë me pak shi, kohë e vrentur, edhe për fat keq në skemi asnjë fotografi nga ceremonia. Nisi kuvendi brenda pra Selamlëkut, ishte një sallë e madhe atje ku Selamlëku ishte normalisht vendi ku Xhemil Beu që e kishte edhe ndërtesë, nipje sa pashës. Priste njerëzit, ishte sallë pritje. Po. Dhe aty unë përën delegatët, dhe pastaj Ismail Qemali doli në një dritare, në një nga dritaret e godinës, dhe tundi flamurin jashtë dritares, dhe pastaj dolën gjithë në balkon. Pra kjo ishte ceremonia e vetme dhe filloj shiu dhe u futën pra brënda. Kjo ishte ceremonia e vetme që shënjoj shpalljen e shtetit shqiptar, apo jo? Po. Edhe për fatë keqë nuk kemi asë një fotografi, këtu është problem. Ne nuk kemi asë letrë, ndërkohë, qëfar thosht e letra, më dzirë pak pesën deklaratë e pavërsisë. Qëfar thosht e deklaratë e pavërsisë? Pa në Vlorë, në 15-28, se të është kalendari Alla Turka dhe Alla Frënga, të vjeshtës së 3-1928-1112 me Hijrën. Pas fjalve që tha Zoti Kryetar Ismail Kemal Beu, me të cilat tregoj rrezikun e madh në të cilin ndodhet sot Shqipnia, të gjithë delegatët me një zë të vendosën që Shqipëria me që më sot të bahet më vete e lirë dhe e mos varme. Pra është thjesht një lloj po e quaj protokolli ku janë thënë vetëm fjalët e bisedës, nuk ka një hartim konstitucional të deklaratës së pavarësisë. Është më shumë një proces verbal. Më pas është përkthyer, pra është i shkruar në osmanisht. Me gjas e ka shkruajtur Luç Gurakuqin, mos gaboj, apo Qemal Kara Osmani? Shqip, po, ndërsa pjesën në osmanisht mendohet ose Qemal Kara Osmani ose Vibir Golli. Po, ndërkohë, shkruajtur dhe osmanisht dhe është firmosur nga të gjithë delegatët që në datën 28 nëndor u gjendën në kuvend, në salë. Ndërkohë, një numër tjetër delegatësh, përfshirë edhe Ahmet Zogun, 17 vjeçar, që mbritën ditën vijim, nuk padën më mundësi të afirmosin. Brej pyetje për proceduralitetin. Proceduraliteti është në mbledhjen e kuvendit është shumë i plot. Kemi të gjithë përfaqësit e delegatëve. Janë zgjedhje të rregullta të përfaqësive me rregullat e kohës. Po, patjetër. Kur vjen fjala ta jo ditë, fakti s'ka pas fotograf. Se Vlora ka pas fotograf. Ka pas Petro fotografin. Fakti s'ka pas fotograf. Fakti që është marrë një flet, është grisur nga një fletore për të shkruar. Tregon lëvizje të shpejta të cilat nuk rinin të mendoni gjatë. Fakti, thjesht fakti, është shumë interesant deklaratë për një detaj tjetër. Kemi në shkrimë në osmanisht, pra duhet kuptojmë botë kuptimet atë i brenda. Një pjesë nuk dini shqip, pa tjetër. Duhet kuptojmë botë kuptimet atë i brenda. Janë gjithë shqiptarë, po kemi dhe në shkrimë në osmanisht. Tregojmë botë kuptime këto. Vedëm se një gjë, ekonomi në kujtimet e në mos gaboj duhet jenë ato të Ferit Vogopolës, ose të Pandelieva, të këti, më falë, të Dimitër Beratit, tregohet që në momentin e nisjes nga Durrësi për në Vlorë, ka qenë një fotograf italian që ka fotografuar nisjen e delegatëve. Jo, nuk e di, nuk mund të konfirmoj. Unë desha të shtoj diçka në qësë më lejon, me qënë se u diskutuar të për kopjen e dokumentit pavarësisë. Kam gjetur një dokument... Ja, vetëm një sekundë, ekonomi, ja ku e nxorën foton të regojë që të shohet dhe ekonomi, kjo është pra Selamlëku dhe Haremi. Haremi ishe foto që të reguam në Selamlëku, ishin dy godina
pranë njëra tjetrës. Do me burrave dhe me grave për lehtësi. Po, po, për qytetarë. Shtëpia e grave, shtëpia e burrave. Po. Vitin 1915 me qira fjara se Lamlëku u transformuar në një hotel. Edhe me sa duket i kam bërë riparime, sepse kemi një foto të pjeshme dhe quaj Hotel Shqipëria Internacional dhe Internacional. Po. Dhe në këto hotel, bile për kuriozitet, aty ka fjetur dhe Pietri i Pari Sërbis, i cili... Pietri i Pari Sërbis, mbreti Sërbis, po pse ka fjetur në Blor? Sepse mbreti i Pari Sërbis erdi bashkë me trupat sërbe dhe me gjithë qeverinë sërbe, erdhën në Shqipëri të ndjekur nga austriakët. Po deri në Durrës në Mosgaboj. U vendos në fillim në Tiranë dhe pasaj Sat Pasha i tha mosri në Tiranë se aty je i rrezikuar dhe i sugjeroi që të shkonte në Florë. Dhe aty në Florë un kam gjetur një dokument që ai ka kaluar atje rreth një javë sepse ishte i smur, pikërisht në shtëpinë ku u shpall pavarësia. Në shtëpinë ku u shpall pavarësia Shqipërisë ka qëndruar rreth një javë dhe mbreti i Serbisë Pietri i Pari Serbisë. Po, unë nuk e dija që ky ishte hoteli, po mendoja se ai kishte qenë në një hotel tjetër. Pasi unë e konfirmova që shtëpia e pavarësisë ishte transformuar, ishte renovuar, rregulluar dhe ishte kthyer në një hotel ku ai kishte ndonjur. Po, të kthejmë te dokumenti i pavarësisë Blendi. Po. Në arkivin amerikan ekziston një dokument dhe unë e kam atë që ku Granti, ambasadori Grant i Shqipërisë, i shkruan në vitit 1938, i shkruan Cordell Hull-it, domethënë ministrit i jashtëm, sekretarit të shtetit amerikan, i thotë që mes të tjerash po ju bashkangjis në këtë dokument dhe një kopje të dokumentit të pavarësisë së Shqipërisë. Është koha kur nxorën disa kopje, siç thotë. Po, kopje të vitit po, të Lefnosit. Dhe ja ka dhënë aty pra bashkangjitur me dokumentin që un kam parë. Për fat keq aty kishte shumë gjëra të tjera, por ky dokument nuk kishte në kopje dhe nosit janë disa kopje kanë qarkullim me ende ndër koleksionist. Sigurisht ka pasur disa kopje, nuk e diskutoj. Dhe ndërkohë ka pasur shumë kërkime për të gjetur, më nxit mbas dokumentin. Ka po. Ka pasur shumë kërkime për të gjetur një lek shitej. Ka qenë shumë kërkime për të gjetur se ku ndodhet akti i pavarësisë, por për fat keq deri tani nuk ka asnjë informacion se ku mund gjendet ose kush është në disponim dhe mbi të gjitha nëse ekziston, se edhe mund të jetë eliminuar. Rrezikon që në vitin 45 komunistët që konfiskuan dokumentat e Lefnosit dhe mund ta kenë shkatëruar në kaos e sipër. Ndërkohë, mec pak të lutem me një sër fotosh para se të kalojmë te zoja Kolaneci për çështjen e kufive të Shqipërisë. Pra deklarata e pavarësisë është kjo, ndërkohë më nxirr pak materiali numër 17. 2 ditë a 3 ditë më pas mbrin në Vlorë Isa Buletinin, krye të një shpure luftëtarë shqiptar që kishin ardhur duke kaliruar nga Mitrovica drejt Vlorës, edhe pse mbritën me vonesë, në fakt ky kontingent u bë bërthama e ushtrisë, gjandarmërisë dhe policisë së parë të shtetit shqiptar, së bashku me pak oficer Perandorisë Osmane, shqiptar Perandorisë Osmane, që vendosën të hynë në shërbim të qeverisë së Vlorës. Ndërkohë më nxirr pak materialin numër 18. 18-a, kjo është Celia, ku Ismail Gjemali u largua nga Vlora për të vendosur në Skel, në atë kohë rreth një orë me kal, pra kalerim, nga qendra e Vlorës ku ishin saraje deri në Skel, në godinën e vjetër të karantinës së doganës. Meqense kemi pasur pandeminë, e dim çdo të thënë godina e karantinës, ku mbylleshin marinarët dhe personat që vinin. Ndërkohë, më jep pak dhe 19-ën. Kjo është fotoja që e quan të keqe, pra pak më të keqe, kjo është fotoja e asaj që kemi nga Selamlëku. Pra momenti i Selamlëku, ndërkohë që më nxit pak dhe 7-ën, si? Kjo është Haremlëku, është pa ajo që ishte më parë. A ishte i pari. Më nxit pak 19-ën, kjo foto që ne fatkeqësisht e konsiderojmë foton e shpalljes pavarësisë, është bërë në 28 nëndor ditën 1913, një vit pas shpalljes pavarësisë, me rastin e festimeve për përvjetorin e pavarësisë. Kjo është e Petro Korçarit në Mosgaboj, apo jo? Ë, është e Petro Korçarit. Janë 4 foto. Ndërkohë që ajo që është më rëndësishmja nga Vlora, më nxirr pak 21-shin, lutem, është pleqësia e Vlorës. Është kjo foto ku në një farë mënyre është i pasqyruar i gjithë parlamenti, nëse mund të quajmë kështu asaj kohe. Megjithëse është pak kaos, janë delegatët e mbritur në Vlorë, firmtarët e pavarësisë, zyrtarët e parë të shtetit shqiptar,
të cilët ishin përfshirë në një qytet shumë të vogël. Nuk e di sa banor kishte në atë kohë Vlora ekonomi? Nuk e di, duhet ketë pasur një 10-15.000 banor, por si jam i sigur për këtë. Pra në atë qytet u dynë gjithë paria dhe elita në i farë mënyre e shqiptarve. E ardhur po. Të themi një detaj për përplasjen e mentalitetit, se plejësia e Vlorës është në fakt ajo që bën qeverinë e parë. Ismail Qemali, pavarësisht se ishte një nacionalist, patriot, i padiskutueshëm, ishte një funksionar shumë i lartë i perandorisë osmane. Në mentalitet i tij shkonte me funksionin e perandorisë osmane. Kështu që kur çon qeverinë e parë, përbërja e saj ishte vetëm me bejler musliman. Dhe këtu vjen momenti që kjo kundërshtohet, që Shqipëria nuk do jetë një perandori osmane miniatur. Në krye të plejësisë ishte një mufti, Vebia Golli Dibra, i cili ishte një personalitet shumë i rëndësishëm, ka një merit të padiskutueshme që ka nxjerrë një fetva që Shqiponia në flamur dhe patriotizmi shqiptar janë në përputhje me islamin, sepse mos harojmë, në atë kohë konsideroi si një e Shqiponjës mund krijonte përplasje të shumta në një popullsi me shumicë muslimane, dhe është plejësia në drejtimin e Vebia Gollit, e cila e ndryshon këtë gjë dhe Ismail Qemali t'ia bën qeverinë, nuk e ka bërë vetë. Pra, në fund, Ismail Qemali e lë... Ndërkohë, nën kryetari qeverisë është një prift katolik? Po, nuk është qeveri e propozuar nga Ismail Qemali. Jo, pa tjetër. Kjo është pastaj plejësia, cila vendos një përfajsi, sepse duhet të shtojmë darja fetare, ishte moment i më riskus. E Vlorës disa vite më pas, në fakt është katolin e vitit 1917, në Mosgaboj, po konsiderohen të gjitha, janë dhe shpite Vlorajve dhe shpite Sharrajve të vendosura në të. Detaj i fundit që dua të them. Edhe njëherë pleqësin të lutem. Detaj i fundit që dua të them është që tani imagjinoni këtë qeveri që kontrollonte vetëm zonën rreth Vlorës. Duhet të jenë më shumë se pleqësia nuk kishte numër kaq të madh. Po, ishin më shumë se pleqësia. Janë edhe anëtarë të kabinetit edhe patjetër është. Tash ja dëm fotografi, kujt i thoshin ikë ajde se mos kishte protokoll. Qeveria e Vlorës. Kush gjen doli fotografi? Xhiri Vlorës ishte në bllokadë nga dy anije greke. Dy anije greke ishin, do të thënë qeveria e Vlorës kishte në kontroll hinterlandin e Vlorës dhe Beratin. Po. Një pjesë muzeqes dhe Beratin, dhe blokohen nga dy anije greke, dhe vetëmja gjë që është shumë e rëndësishme kjo, se çka ka bërë qeveria e Vlorës, se që ka dërguar një telegram pak fjalësh në linjën e vetme që lidhte me Italinë. Po. Sepse duhet kuptojmë që pavarësia e Shqipërisë, pavarësisht informacionin ndërkombëtar, se shqiptarët kanë dhënë realisht gjak, dhe shqiptarët janë ata cilët e hodhën poshtë perandorinë osmane nga Ballkani, sidomos me kryengritjen e Shkupit. Po. Shqiptarët nuk kishin mundësi të mbronin, që të përballeshin me fuqitë ndërluftuese dhe ja dolën që të krijonin Shqipërinë, pavarësisht se me kufit cunguar ku do flasë Esmeralda, ja dolën pikërisht me betejën e fortë diplomatike që kanë luajtur dhe të zgjuar. Atëherë Esmeralda në 10 tor të vitit 1912 erdhi njoftimi që fuqitë e mëdha kishin marrë informacion për shpallin e pavarësisë Shqipërisë, që shtypi perëndimore kishte pasqyruar këtë, ndërkohë që fuqitë e mëdha ju deshën 6 muaj negociata për të njohur Shqipërinë dhe mbi të gjitha për të përcaktuar kufit e Shqipërisë, sepse kjo ishte vështirësia më e madhe. Po, në çfarë vendimi... rrethanash dhe kush ishin shtetet që përplaseshin për vendimi i parë për realitetin e ri politik tani më, domethënë për Shqipërinë si një njësi politike i përket dhjetorit të 1912-s në 17 dhjetor. Që është njoftimi i parë. Por është njoftimi i parë nga konferenca e ambasadorëve të Londrës, që përbëheshte nga gjashtë shtetet që ishin fuqitë e mëdha: Angli, Gjermani, Francë, Itali, Rusi dhe Austro-Hungari. Po, dhe Austro-Hungaria. Kështu që në 17 dhjetor ishte momenti i parë ku e njohën të paktën Shqipërinë si një njësi politike. Ai momenti ku Ismail Qemali thotë shpërthyen të shtënë armësh, që u trëmbaj shumë se kujtuan çfarë kishte ndodhur kur morën vesh dikush kisha hapur llafin që telegrami na njifte dhe shqiptarët që filluan ta harxhonin plumbat në ajër. Po, ndoshta edhe për shkak se në formulimin e atij vendimit kur doli rezoluta, kishte dhe sovranitet dhe suzerenitet. Po. Nën sovranitetin dhe nën suzerenitetin e sultanit. Po. Dhe kjo ka ngatruar, do me thënë, dhe kanë sjell atë ngatres të si momentit. Si ishin ndarë shtetet për njohjen e Shqipërisë dhe përcaktimin e kufive? Përgjithsisht kemi në dy bloqe, kemi Austro-Hungarin, Italin dhe Gjermanin, dhe nga ana tjetër, sigurisht që kemi tre shtetet e tjera që është Rusia, Angli dhe Francë, të cilat luanin. Por ato më kryesoret që u përballën për çështjen shqiptare ishte Austro-Hungaria dhe Rusia. Rusia mbronte gjithmonë slavët për të mbërritur dhe për të. Dhe një hartën e perandorisë osmane 13-s, po?
12-ës është mbalë. Rusia gjithmonë mbronte slavët për të kërkuar, domethënë, dalje, lagje në det që i quanin ata, kërkonin domosdoshmërisht për të dalë në Durrës, për të patur port në Durrës, ndërkohë e kërkonin atë përmes një hekurudheje. Madje në vendimin ndërkohë, serbët kishin pushtuar Mitrovicën, Novi Pazarin, Mitrovicën, Prishtinën, Pejën, Gjakovën, Prizrenin, zonën e Tiranës, Krujën dhe kishin mbërritur në Durrës. Ideja tyre maksimale ishte marrja e portit Durrësit si port serb, minimalja marrja e Shëngjinit si port serb. Ku do kufizoshin me malin e zi, sepse por kjo kundërshtua në mënyrë kategorike nga Jugosllavia, ishte ideja e Jugosllavisë. Jo, por gjithsesi Malizi kishte territor dhe vetë. Bashkimi ende. Dhe ishte Austro-Hungaria ajo që refuzoi në mënyrë kategorike dhe pastaj u hodh pse e kundërshtoi Austro-Hungaria? E kundërshtoi sepse vetë Austro-Hungaria kishte probleme me Serbinë, për sa i përket minoriteteve të saj. Ndërkohë që kishte rënë dakord me Italinë për të mbrojtur veten si fuqi të Adriatikut. E konsideroheshe dhe nëse do të shikojmë më vonë në dokumenta... Dominimi Austro-Hungarisë. Dominimi Austro-Hungarisë dhe Italisë, sepse ato lidhën një marrëveshje së bashku, ku thonin që asnjë veprim nuk do të bëhet për Shqipërinë, parën e të dyja dakord. Parën dakord Austria, Austro-Hungaria dhe Italia. Dhe kjo i ndoqi deri në mbarimin e Perandorisë. Grekët hynë, rrethuan Janinën, morën Konicën, morën Kosturin, Manastirin, Korçën dhe Gjirokastrën dhe ju afruan Vlorës në Llogarak, ku ndaluan nga vullnetarët tanë, mos gabojë. Po që kishin bërë një blokadë detare. Dhe bërë një blokadë detare. Dhe në momentin kur shpallesh e pavarësia e të tjera, ata gjithmonë gjuanin me to për kundrejt brigjeve. Praktikisht, Shqipëria ka sot 28.000 km katror. E 728. Ndërko që fuqit e mdha në atë ko, tentonin t'jepni një Austro-Hungari e Italinë, po fuqit rajonale të mbështetura nga Rusia dhe Britania, vetëm 10.000 metra katror. Vetëm Shqipërit Vockël, që quheshe Shqipëria e mesme, që mbërin të dikut e 12.000... Një Shqipëri islamike. Dhe 10.000 ca kilometra. Jo, përsa i përket teritorit që shtrieshe atje. Vetë Serbia dhe Greqia kishin rënd akord madje që të zhdukeshe fare. Mos të kishte fare teritor shqiptar, mos të kishte fare shtet shqiptar. Dhe kjo ishte përcaktuar në marveshin që kishin bërë 4 fuqit balkanike, që do i shpallën luftën balkanike me... Për Serbin, Greqin, Bulgarin dhe Malinezin nuk duhet kishte Shqipri. Nuk duhet të kishte Shqipri. Ndërkohë që Austro-Hungaria dhe Italia, sepse Italia do të shikojmë deri vonë... Pra ne ja dedikojmë në i farë mënyrë eksistencën e shtetit shqiptar, vullnetit Austro-Hungarisë dhe Italisë. Interesave strategjike të Austro-Hungarisë dhe të Italisë. Fakt, ajo që është interesant dhe është në konferencë, përfaqësia e Vlorës kërkoj, përfaqësia shqiptare, kërkoj 26.000 km katror, Austro-Hungaria me Italinë kërkuan rreth 24.000 km katror për teritorin shqiptar, ndërkohë që Franca, Rusia dhe Britania pak më lëkundur në momentet e para, kërkuan diku të 8-10.000 km katror. Pra kjo është paka shumë harta e ndarë në tresh, pra kjo është zona me afërsi që menduan fuqitë e mëdha që duhet i takon të Shqipërisë, kjo është paka shumë teritori shqiptar i përcaktuar në pas nga marveshe me sfuqive të mëdha, kjo ishte paka shumë edhe diçka më e gjerë, teritori që kërkoj qeveria e Vlorës në atë kohë. Më kërkoj dhe fjallë në rritë? Një detaj për të dhënë edhe një shembul të lezet shumë historik. Për shembul, kur ka arritur Serbia që dolin Durrës, në Durrës është ngritë flamurin shqiptarës, kurse edhe në Elbasan. Elbasan Tiranë e ngrën flamurin para 28-ës, pikërisht se po vinte serbët. Serbët... Bile s'ke një telegram famshëm që Tirana pyet Elbasanin si veproni ju që dim si të veprojmë dhe ne. Serbët çfarë bëjnë në zonë qytet? Serbët kanë njërë me masakra të mëdha, këtu ka masakra shumë të mëdha ndaj shqiptarve. Serbët çfarë bëjnë? Unë i flamurin shqiptar, e palosin në respekt. E palosin flamurin shqiptar? E palosin në respekt. Ngrën flamurin Osman, ullin flamurin Osman, ngrën flamurin Serbë. Pra ta e konsiderojnë teritor Osman. Kërë është një teritor Osman që ne e pushtojmë në situatë legjitime, parësisht se Serbë kanë njërë me shumë masakra. Dhe këtu është gjithë loja geopolitike që ne përfituam, se ne zduhet të shojmë Austro-Hungaria dhe Italia. Ne ku mbështetëm? Ne mbështetëm të kë interesat geopolitike që Austro-Hungaria kështë halin e Sarajevës dhe ne me halin e Sarajevës kryuam Shqiprinë.
Italia kishte hallin e Otrantos, e kontrollin Adriatik. Afrimi të Greqisë. Afrimi të Greqisë dhe ne këtu ne kemi xhirin e Fteljas vetëm për këtë gjë, vetëm për thyrje kanalin e konfuzit. Do të kthehem prap artave. Vetëm një pyetje kam ekonomi, është e vërtetë edhe pse shak, domethënë nuk hyn tek pesha historike. Është vërtet që serbët kur mbritën Durrës u zhytën të gjithë ndet? Po, ka dhe fotografi me serbët në det, janë fotografi reale, në fakt. Serbët nuk kishin parë det deri në atë kohë, apo jo? Po, Ismail Kemali, do më thënë, e ka thënë dhe në një intervjiz shumë bukur, që është një loj si kur, do më thënë, të japësh Serbin, do më thënë, portin e Durrësit, është një loj si kur Zvicra, e cila është rrethuar nga tokë, të kërkoj portin e Gjenovës, e ka thënë shumë bukur, do më thënë, është një absurditet shumë i madh. Dhe ndërkoh, vendimin përfundimtar e mori Austro-Hungaria me Italinë që nuk lejuan që Serbia të dalin në Adriatik, apo jo? Po, ja, se dhe kjo është e gabuar, nuk është çështje e Serbisë në Adriatik, është e kontrollit mbi Adriatikun. Se Serbia do dilte në Adriatik dhe me lëvizjen e Jugosllavëve që kishte nisur. Serbia vetë, Serbia, dalja e Serbisë në Adriatik ka shumë kontekste. Ai kontrolli i Adriatikut të shkon deri në Durrës, sepse po të ishte për daljen në Adriatik të mjaftonte Velipoja. Është kontrolli i Adriatikut. Po, jo, kontrolli s'kishte ta merrna. Po kontrolli ata që nëse do kishin se pikërisht pra është Rusia që do të ekonomi diçka për dhënë po ekonomi. Po kontroll në Adriatik. Po, nuk është një dalje thjesht. Adriatik, siç dihet, në atë kohë Serbia ishte e njohur për eksportin e dy gjërave, patateve dhe derrave. Edhe ata donin një port. Adriatiku në atë kohë nuk ka rëndësinë që ka, domethënë është shumë e rëndësishme nga Adriatiku që dimë ne sot. Sepse ai ishte rruga kryesore tregtare në atë kohë. Po, sepse sot ka tregti dhe ajrore, në atë kohë ishte rruga e vetme tregtare ishte shumë e rëndësishme një port në Adriatik. Edhe prandaj Austria nuk donte në asnjë mënyrë që të lejonte serbët të dilnin në Adriatik, ndërsa Italia sigurisht që donte kyçin e Otrantos, që ishte njëra anë ishte Vlora. Dhe kështu që këto dy interesa mplekseshin dhe ata ishin të interesuar që të kishte një Shqipëri të pavarë. Ndërkohë që ka dy elementë të rëndësishëm në këtë kohë, qendresa e Janinës, e cila rezistoi përtej Selanikut. Pra Janina ishte duke rezistuar e mbrojtur nga Esat Pasha Janina, apo jo, një general Osman me origjinë shqiptare, dhe Shkodra që mbrohej nga Asari Zapasha, një general persian Osman me origjinë persiane, me ndimën e Esat Pashtoptanit, komandantit të gjandarmërisë, i cili ishte nën komandant i Shkodrës. Shkodra, në fakt, u kthye në qendrën e vëmendjes së shtypit botror, është e paimagjinueshme. Në qoftë se sot ndjek shtypin asaj kohe, se çfarë mbulimi mediatik ka pasur rrethimi Shkodrës. Ekonomi, si shpjegohet gjithë kjo vëmendje perëndimore për Shkodrën? O, Shkodra ishte një nga pikat kryesore në qendrën e vëmendjes të bisedimeve mes Austrisë nga njëra anë dhe Rusisë nga ana tjetër. Sepse këto ishin dy fuqit e mëdha në fakt që do të përcaktonin kufirin e Shqipërisë. Edhe Austria nuk donte në asnjë mënyrë që Shkodrën ta merrnin malazezët, sepse kjo do të kthehej në një fakt të kryer dhe ata nuk do të kishin mundësi që Shkodra t'i kthehej Shqipërisë. Ata do ta quanin një Shqipëri pa Shkodrë si një trup pa kokë. Ndërkohë që më bë përshtypje që shtypi britanik ka pothuajse çdo ditë raportime nga qendresa në Shkodrë. Pse kjo vëmendje britanikëve për rrethimin e Shkodrës? Po, jashtëzakonisht e rëndësishme. Në përgjithësi në skakerën ndërkombëtare ishte e rëndësishme sepse këtu pasaj do të prishej balanca e forcave nëse slavët do të merrnin një qytet kaq të rëndësishëm shqiptar. Dhe është në fatin e Shqipërisë që Austro-Hungaria luftoi kaq fort me Rusinë duke sakrifikuar edhe territore të Kosovës, edhe Gjakovën. Gjakova u dhurua për të u lejua për të marrë Shkodrën në Shqipëri. Gjakova dhe Dibra ishin dy qytetet që Rusia i kërkonte me çdo kusht dhe Austria nuk donte t'i lejonte. Në fillim lejoi Dibrën, pastaj më në fund Bertoldi u detyrua t'i japte Gjakovën. Them u detyrua sepse ai e ka thënë dhe në një Alfred Rapaport, që ishte një nga këta diplomatët e mëdhenj austriak, ka thënë që kur i thash Bertolit si ka mundësi që edhe Gjakovën shqiptare, dhe ai tha që ne nuk mund të hymë në një luftë evropiane për disa qytetet vogla, për disa fshatra praktikisht. Me gjitha të duhet thënë që Gjakova, po, në planet e Austro-Hungarisë, në marveshin që kishte me Rusin, për para se të shpalleshe pavarësia e Shqipërisë,
Austro-Hungaria ka rënë dakord me Rusinë që Gjakova do t'i kalonte Serbisë. Ndërkohë që Shkodra po rezistonte thash nxir pak 8-11-ën, po rezistonte nën mbrojtjen e Hasan Riza Pashës. Është shumë interesante, është ky person në qendër, fakt qyteti i Shkodrës i ka ngritur atij dhe një monument në qendër. Në çfarë personazhi është Hasan Riza Pasha? Unë do të them, janë shtetar osman të dy bashkëmesat Pashjaninë. Është e njëjta histori Shkodra dhe Janina. Janina ka humbur nga shqiptarët për Çime. Mund ta kthejm pak hartën sepse lufta bëhet për territor, sidomos në këtë periudhë. Kjo është periudhë ku lufta territori ka shumë rëndësi. Në fund janë këto interesa ku ne umbështetëm në luftën që nisëm ne. Sepse po e theksoj edhe njëherë, ne jemi që ata që nisëm luftën. Shkodra nuk është vetëm qyteti. Është dhe interlandi. Njëherë qyteti, duhet kuptojmë, buna e lundrushme, Shkodra kishte lidhje ekonomike me detin, në Shkodra ishte port në këtë periudhë. Është hinterlandi që të shkonte deri mbi Lezh, pastaj diskutoi Lezha ose jo, nëse binte Shkodra, binte Zadrima, binte Velipoja, që do thot një dalje e një kontroli më të gjerë të malit të zi që do thot të sferës ruse, të Rusis, në det. E njëta i gjëndodhë në jug, Janina, kufiri duhet kuptojmë dhe një tjetër, kur nda kufirin në korik të tremetës, kufiri shkonte këtu, shkonte në kufit Janinës. Është me ndryshimet e konferences Florencës që ne humbasim teritorin e Kalpaqit që është sot. Kalpaqi është planifikuar si pjesë e Shqipërisë. Ndërkohë, rezistenca Janina u dorëzua përpara. Janina dhe Shkodra janë në një të situatë ku Janina nën kupton dhe çamërin. Janina nën kupton kontrollin e gjithë zonës së kanalit Korfuzit. Dhe ne kemi sot Gjirin Efteljas dhe kemi Sarandën nga Unvi dhe Delvinën nga Vim të dy bashkë me Esmeraldën. E kemi pjesë të Shqipërisë sepse duhej që të thyej kanali Korfuzit që bënte kontrollin detar të Greqisë që do thot Britanisë. Megjithatë duhet mbajmë në konsiderat ardhit që umbajt pika fundore vendimet e Kongresit të Berlinit. Po këto. Dua të kthem tani. Pse Janina dhe Shkodra janë në njëjtë gjë dhe Janina është humbur në çast të fundit përkundrejt Shkodrës? Janë në njëjtë gjë sepse është dakordësia ndërkombëtare e ka hershme dhe vijueshme në këtë balancën e fuqive të gjashtë fuqive të mëdha, që këto qytete do të ishin një bazë formimi e asaj që do të ishte një Shqipëri politike. Po. Shkodra mbijeton ushtarakisht deri në fund. Deri në çastin që merret vendimi, ai është fundi. Kur merret vendimi, s'ka më diskutim atë. Pra e mbrojtën deri në momentin e marrjes vendimit. Dhe për Janinën kemi pas përplasje të fortë në qeverinë e Vlorës mes dy kaheve, Ismail Qemali dhe një Janinjoti që ishte Mithat Frashi, ku Ismail Qemali thoshte ne nuk mundet që të ndihmojmë ushtarakisht. Ishte studiuar Janina, se si ishte Janinjot. Ka lindur Janin. Ka lindur Janin. Po bi, dakor, po vjen nga Frashi. Po ka lindur Janin. Ku Ismail Qemali thoshte ne nuk mundet që ta ndihmojmë ushtarakisht Janinën sepse më shumë do të prishim punë se sa do ndihmojmë sepse do të bëjmë fal neutraliteti. Pikërisht ne jemi neutraliteti që presim KNK-n, presim fuqitë e mëdha të na mbështesin. Mithat Frashi thoshte që rënja e Janinës do të nënkuptojë që ne humbasim dhe Mithati doli se kishte drejtë. Dhe kishte drejtë. Ndërkohë, ekonomi, çfarë personazhi ishte se e pyeta dhe Arditin, Hasan Riza Pasha? Po, ishte një personar, ishte një ushtarak i edukuar në Gjermani, do më thonë, ishte një ushtarak i fort, mbarë si një strategi mirë, bila i kishte 2 vjetë që e kishte fortifikuar Shkodrën për të mësërën në duar dhe Marazele, sepse parashikonte një rezultat të tila. Ai e dinte që një ditë Turqia mund të fillon dhe të shpërbëhej dhe punët do të ishin keq në Shkodrë, kështu që kishte fortifikuar gjithë kodrat për rreth. Dhe në momentin që erdhi rrethimi Malazez dhe më pas i sërbëve, Shkodra ishte mjaft e përgatitur për të rezistuar rrethimit. Po ai ishte një njeri që thonë shumë njerëz që i donte shqiptarët, domethënë e ka bërë këtë luftë edhe për hir të shqiptarëve, por këto janë hamendje dhe hamendje se si vërteton dogma. Për çfarë luftonte ai, domethënë na luftonte ai për një Shkodër turke apo për një Shkodër shqiptare? Por ai refuzoi të dorëzoi. Në fakt, princi Knjaz Nikola i dytë humbi 1/3 e ushtrisë tij në rrethimin e Shkodrës. Dy ushtarak Osmani janë, Vesati që ishte shqiptar dhe Rizaj që ishte pes. Po të lutem, sepse tani në histori ne nuk mundet të bëjmë edhe kështu. Shkodra ishte rrethuar nga një popull, nga një shtet, popullsia e cilit ishte në total një 80.000 banor. Po. Dakor, po ishte 30.000 ushtar Knjaz Nikola. Prej cilëve shumë shqiptar.
Po pavarësisht, po ishte 30.000 ushtar dhe humbi 10.000 ushtar. Precilisht shumë shqiptar. Dhe ishte fakti që ishte Riza Pasha me Flamurin Osman që bërë shqiptar të ishin me Kënjazë. Në që parë në Hasan Riza Pasha në Shkodër dhe a ka dore sa të Pasha në vrasjen e ti. Po me njerë ma spodër publicitarë, vetëm një moment. Jemi këtyre sërish në pjesën e dytë të emisionit fokusuar. Është një rishikim, shikim i historisë Shqipërisë. Si jemi akoma në vitin 1912, në fakt ma nxjerr dhe njëherë foton. Hasan Riza Pasha, mbrojtësi i Shkodrës, mbrojtësi, pra komandanti që mbronte ushtarakisht Shkodrën së bashku me Esat Pashtoplanin. Ndërkohë që Hasan Riza Pasha vritet, refuzon njëherë që të dorëzohet Malitzi me të gjitha kërkesat malazeze për dorëzim, zmbraps sulmet e Malitzi, pra zmbraps jo ai ushtria osmane dhe vullnetarët shqiptar të Shqipërisë mesme që ishin në Shkodër, ndërkohë në janar të vitit 1913 ai vritet në rrethana misterioze. Vrasja e tij është fatyruar për shumë vite nga historiografia e Esat Pashtoplanit. Sa e vërtetë është kjo ekonomi dhe në çfarë rrethana u vras Hasan Riza Pasha? Edhe kjo për mua është e paqartë sepse në atë kohë ishte vështirë, do të thonë ishte pamundur të bëshin hetime, po u bën disa hetime dhe pas hetimeve u burgosën dy të rinj katolik, të cilët qëndruan në burg edhe pasi Shkodra ju dorëzua malazezve në fakt. Ata vazhdonin të rrinin në burg. Të tjerë thonë që ishte një komplot i Esat Pashës, do të thonë dy njerëz të Esat Pashës që vran Hasan Rizajin. Hasan Rizaj ju plagos dhe tha disa fjalë të fundit kur ishte në shtratin e vdekjes, por nuk është se dënoi kategorikisht Esat Pashën. Dhe Esat Pasha, me sa duket, ka patur dhe një takim me të, si pas një librit të Gino Berry, dhe me së tyre ka pasur një bisede cila është regjistruar, është digjuar nga njerëzit për rreth. Dhe nuk ka një inkriminim, si tu është drejt për drejt Hasan Rizajt për Esat Pashën që ti më vrave ose ti më plagose. Është e pa qartë dhe është e pa mundur të zbulohet. Ndërko, Esat Pasha rezistoj, vazhdoj të qëndronte, nga fillimi i janarit, dhe janë ditët e para të janarit kur vritet Hasan Riza Pasha, deri në fund të prillit të... 22 prill. Sa? 22. 22 prill, po. Deri 22 prill vitit 1913. Përse e dorëzoi Shkodrën Esat Pasha, mbasi fuqitë e mëdha kishin marrë vendimin që Shkodra do të kalonte te Shqipërisë? Po, Esat Pasha nuk e dinte që vendimi ishte marrë, me sa më rezulton, sepse Shkodra ishte në një blokadë totale, dhe vendimi është marrë në 15 mars, pra është marrë rreth 1 muaj e 10 ditë për para dorëzimit të Shkodrës. Para dorëzimit të Shkodrës. Kështu që Esat Pasha luftonte për ta mbrojtur Shkodrën, po pavarësisht se çfarë vendimi do të merre atje në konferencë. A kishin informacion që Shqipëria ishte shpallur, kishte shpallur pavarësinë? Unë mendoj se kishin informacion, por këto ishin informacione që hynin nga njerëz nëpërmjet copave të letrës edhe të, domethënë, sinjaleve që dërgonin. Shkodra ishte gjithë e rrethuar, komplet në izolim. Ishte rrethuar, nuk hynte as miza, vetëm kishte malësor katolik, ishin besnik të Malit të Zi, të cilët kalonin nga njëra anë tek tjetra dhe ata sillnin mesazhe për Esat Pashën. Pra ishin, si thua, luanin rolin e agentëve të dyfisht. Por gjithsesi është një dokument ku Bertoldi është shprehur me qartësi të madhe që në qoftë se Shkodra bie, pra bëhet fakti kryer, atëherë ne do ta kishim shumë të vështirë që të dërgonim trupat për të hequr malazezët nga Shkodra, sepse kjo do të na fuste në një konflikt evropian. Kështu që mbrojtja e Shkodrës nga Esat Pasha, unë këtu e shikoj dhe atë meritën e mbrojtjes së Shkodrës, me gjithë se këtu ka shumë pikpamje të ndryshme. Mbrojtja e Shkodrës deri në 22 prill ka qenë me të vërtet e rëndësishme për, ose ka qenë vendimtare për mbijetesën e Shkodrës si pjesë e Shqipërisë. Ndërkohë ja vetëm Esmeral, po? Kam përshtypjen që vetë Bertoldi edhe Austro-Hungaria madje lëshon një ultimatum për kundrejt Malit të Zi, sepse nuk pranonin që të largoheshin nga Shkodra, dhe ishte momenti pse, ju tha pse ishte kaq e mediatizuar. Administrimin e Shkodrës. Ju thoni pse ishte kaq e mediatizuar çështja e Shkodrës, sepse Austro-Hungaria thua kishte vën veton në konferencën e ambasadorëve të Londrës për Shkodrën dhe kërcënoheshe gjatë gjithë kohës që do fillonte luftën, do sulmonte Malin e Zi nëse nuk pranonte të liron të Shkodrën.
Po, duke që presioni Austro-Hungarisë. Ishte presioni Austro-Hungarisë shumë i fortë dhe andaj të gjithë ishin me vigjilent për të kuptuar se çfarë do ndodhte pas hapi duke ndjekur dinamikën. Në momentet edhe një tezë kur tregojmë historinë, harrojmë të tregojmë edhe historinë sociale. Shkodra ishte në një situatë të një krize humanitare të tmerrshme. Mungesa e ushqimit e kohës na tregojnë deri në fenomene kanibalizmi. Na tregojnë mungesë totale ushqimi, na tregojnë qyteti rreziston. Mungesë ujë. Pra dhe dorëzimi Shkodrës e dinte se dinte sa të pasha ishte çështje kohe. Po. Në çdo rast, në këtë situatë ku kishte vajtur. Fakti që është mbrojtur deri atje, për mua sa të pasha është një figurë zeze historisë sonë kombëtare, po akuzat që i bëjnë për Shkodrën për mua janë paqena. Dhe këtu bie dakord tërësisht me Ilirin që libri i cilit për Esatin duhet lexuar. Esati nuk mund të akuzohet për Shkodrën, e ka mbrojtur deri në datën. Më nxirr pak tetë dyshin. Çastin që vendosën, u vendos nga ndërkombëtarët që Shkodra i takalonte Shqipërisë, të tjerat ishin kot. Se Malizi nuk mund të vinte. Më fal të them një gjë këtu, një tezë. Mbrojtja e Shkodrës dhe Janinës nuk është krenaria jona kombëtare. Mbrojtja e Shkodrës dhe Janinës është bërë në flamurin Osman. Nuk mblodhi rreth vetes. Nga general Osman, është vërtet. Nën flamurin Osman, nuk mblodhi rreth vetes fuqinë e nacionalizmit shqiptar. Shkodra rrezikoi të binte jo prej malazezve, rrezikoi të binte prej faktit se shqiptarët, kryesisht katolik, dolën krah mali të zinë këtë betejë, sepse me kërkesë, jo me kërkesë antishqiptare, me kërkesë që Shkodra t'i përkiste Shqipërisë dhe jo perandorisë osmane, dhe vetëm në fund me ndërhyrjen e abatit të Rushenit kalohet dhe dakordsohet që të ngrihej flamuri shqiptar dhe jo ai osman. Po. E njëjta ndërsa Janina u la në mëshirë të fatit, ndërkohë që Janina do ishte sot pjesë e Shqipërisë nëse do të kishte, nëse do të ishte dhënë pesha e fuqisë së nacionalizmit shqiptar që kishte nisur prej lindjes kombëtare. Ndërkohë gjatë vitit mbrojtën të dyja në flamurin osman. Gjatë vitit 1913 Ismail Qemali e hum kontrollin mbi qeverinë e Vlorës, dorëhiqet në favor të komisionit ndërkombëtar të kontrollit, i cili zgjodhi një kryeministër tjetër, Esat Pasha fillon të marr peshë dhe krijon një qeveri të dytë në Durrës dhe mbrim në vendimin e fuqive të mëdha për të zgjedhur, më nxirr pak të lutem Treshin për të zgjedhur. Kjo është foto e Esat Pashës, pra kjo është foto e vitit 1920, mos gaboj, është përpara vrasjes. Zgjedhin si princ të Shqipërisë Wilhelmin e parë në këtë kartolin të publikuar pra prej tij për të përgatitur për të, i cili vinte nga një familje prusiane. Wilhelmi u dakordsua nga fuqitë e mëdha, një delegacion si një prusian. Nga një vidi është nga Palatin, Bavaria, Palatin. Oficer prusian. Oficer prusian ishte, Prusia ishte në atë periudhë. 37 vjeç në moshën kur. Ndërkohë, më nxirr pak lutem dyshin, një delegacion i Paris shqiptare. Tani fjala Paris është e vështirë, mbrin në Vjen, si e shihni në këtë foto, për t'i dorëzuar Wilhelm Vidit në qendër së bashku me Princeshën Sofi në krah të tij për të dorëzuar kurorën e Skënderbeut. Dallohet Esat Pasha, un personazhe të tjerë tani nuk i kam vështirë që ti dalloj. Priten në kështjellën e vitit vitve më pas udhtojnë drejt Vienës ku priten dhe nga perandori Franz Josef i Hungarisë, nga ministri i jashtëm i Austro-Hungarisë, nga ministri i jashtëm austro-hungarez dhe në mars të vitit 1914 Princ Vidi mbrin në Shqipëri. Në çfarë rrethana është vendos Princ Vidi? Për Princ Vidin përpara se domethënë u duk sikur u bë një konkurs ndërkombëtar për të përcaktuar kush do të vinte, kush do të mirte fronin shqiptar. Po. Principatën shqiptare. Pati edhe emra të tjerë, ishte Muhamedin që ishte djali i tretit, Sultan Hamidit, ishte Wilhelm Urach von Urach, ishte një tjetër princ gjerman që kishte mbështetjen e Austro-Hungarisë, por nuk donte Italia, ishte Fuad, ishte princi egjiptian me origjinë shqiptare nga fshatrat e Bilishtit, nga familja Muhamed Aliut, nga zemlaku i Korçës. Nga fshatrat e Bilishtit që komplotin e Beqir Grebenes nga brenda. Ishte Izet Pasha që ishte kandidatur, po që u përjashtua për shkak se vinin nga dera e Osmanlinëve dhe konsideroheshin si kurdisje e Gjon Turqve. Dhe si arritën të Princ Vidi? Dhe mbritën të Princ Vidi, duke qënë se ky kishte disa avantaje. Avantaje i parë ishte feja e ti. Ishte protestante dhe nuk binte në kundërshtim. As me muslimanët, as me katolikët, as me ortodoksët. Me tre fet kryesore që ishin. Pra feja luajti një rol të këzjedhja Princ Vidi. Një rol, por ndërko ky ishte kushuri i Kaiserit, i Wilhelmit III,
Gjermane, dhe ndërkohë ishte edhe nipi i Eleonorës, mbretëreshës Rumanisë, e cila bëri një punë të jashtëzakonshme në emrin Carmen, më duke se filloi të shkruante për të mirat që do të kishte Shqipëria dhe gjithë cilësitë e mira që kishte Vidi si princi shqiptarve. Në fillim vet ai ka hezituar, vet kushuriri i parë Kaiser i III ka thënë që nuk e pranonte këtë kandidaturë sepse nuk donte që një princ gjerman të shkonte në gërxhet e Europës edhe të turpëroj, ashtu sikurse vërtet ndodhi, me vetëm 6 muaj që ndroi në pushtet dhe pasi bëri një tur thjesht kortezial, domethënë, nisi prap rivaliteti midis Austro-Hungarisë dhe Italisë. Ku do të shkonte në fillim Vidi? Do të shkonte në Austro-Hungari apo në Itali? Zgjodhi Italinë që ndroi atje. Pati një lloj konkurrencës sërish sepse donte që me edhe buxheti i tij kontribuoi nga Italia dhe 5 milion ishte po kontribuoi nga Italia dhe Austro-Hungaria. Po. Ai kërkoi 20 milion këtu, po, kjo është për 28 nëntorin. Kjo është kështu që Vidi kërkoi vetëm këtë buxhetin duke ditur që përsa i përket thesarit të marrë nga qeveria e Vlorës dhe ajo e Esat Pashtoptanit lënin për të dëshiruar, erdhi në një Shqipëri që ishte një katastrofë, madje ai nuk do të kishte as zyra për ministrat e vet, këtë e lexojmë tek Eqerem Bej Vlora, e cili e ekspozon fare mirë se në çgjendje ishte. Por ai mbriti në Durrës në mars. Mbriti në 7 mars përmes Anies Taurus dhe edhe këtu ishte po prap një ECJ-ake dhe negociata të shumta se me Anien e kujt do nisej. Me të Austro-Hungarisë apo Italisë. Kishte edhe skuadrën me tre anijet e tjera, franceze, italiane dhe angleze, për të mbërritur në 7 mars, që u prit nga KNK-ja, vetë Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit, edhe nga Esat Pashtoptani. Madje Esat Pashtoptani hyri civil edhe doli me kostumin që vetë Vidi ja kishte sjell, për ta veshur si general. Ndërkohë që vet Vidi, edhe pse kishte thënë që unë nuk e dua ministër Esat Pashtoptanin, sërish u detyrua ta mirte duke i bërë gropën vetes edhe sundimit të tij pak a shumë duke qenë se kishte ministër lufte dhe gjithë qeveria ishte në heshtje dhe personazhi kryesor ishte Esat Pashtoptanin. Kush ishte kryeministri zinëdashi? Ishte Turhan Pashkëmendi. Duket se e kam dhe kryeministrin. Diplomat shumë i rëndësishëm shqiptar. I perandorës Osmane. Kishte ikur shumë i vogël. Kishte ikur aq i vogël sa nuk dinte shi. Kjo është mbritja e princ Vidit. Kjo është mbritja e princ Vidit. Dhe rrjedhimisht Esati ishte i vetmi që kishte realisht një kontroll të territorit. Ndërkohë, më nxirr pak 12-ën, lutem 12-ën. Princ Vidi zgjodhi për kryeminist të Shqipërisë. Mfal, 15-ën, jo 12, 15-a. Zgjodhi për kryeminist të Shqipërisë një personazh i cili kishte arritur kulmin e karrierës tim perandorin Osmane, duke qenë ambasador i perandorisë Osmane në Sankt Petersburg. Turhan Pash Përmeti, ky personazh vitet e fundit aty ishte, i cili po, i cili nuk dinte shqip, nuk e dinte, domethënë nuk dinte të shkruante shqip, jo se nuk dinte. Kuptonte, po më shumë fliste frëngjisht. Fliste frëngjisht edhe gjuhën e folur dhe kishte problem, nuk dinte të shkruante shqip, që kryeministër të paktën 3 herë i Shqipërisë, mos gaboj unë për qeverit që u ndruan, më pas u larguan nga Shqipëria dhe ka vdekur në Nis ose në Kan, në një nga vendet e bregut kaltër në Francë, disa vite më pas, pra besoj rreth vitet 21-22. Çfarë personazhi ishte Turhan Pasha ikonomi? Po, për Turhan Pasha më thonë që merte para nga Rusia, ekziston një dokument, po këtë thoshin në Austro-Hungarezët dhe është vështirë, dhe më thonë ndonjëherë këto gjëra nuk janë të besueshme. Po, ishte njëri që kishte qenë dhe guvernatori Kretës, pra kishte patur pozita mjaftë rëndësishme në perandorin Osmane. Dhe në fakt, këta përpiqeshin të merrnin si kryeministër Ferit Bej Vlorën, Ferit Pashën, i cili kishte qenë vezir i madh në perandorin Osmane. Oj, për arsye të ndryshme, dhe kështu që u zgjodh ky njeri që kishte një farë eksperiencë në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe... Po nuk las një gjurmë në historinë e Shqipërisë? Po, ka qenë edhe në konferencën e paqes në Paris, po jo se ka bërë një gjë të madhe. U mendoj se një nga pengesat ishte edhe gjua, i nuk e fliste shqipen dhe nuk e shkruante shqipen. Ky ishte një problem i madh, mendoj. Edhe është të mëshë, po, erdit... Por edhe Durrësi vetë, do më thënë, duhet kuptojmë, është një periudhë ku Durrësi me Vlorën janë 3 ditë largë. Fakti që qeveria ishte në Durrës, në një teritor që Esat Pasha kishte në kontrol të plotë. Jo vetëm Turhan Pasha i cili ishte një person i jashtëm, ishte realisht i jashtëm, nuk ishte lidhje me Pasan Prishtinë, që ishte personazh
me pesh. Mihail Turtulli që kishte pesh në Korçë. Këtë Prem Big Doda, i cili ishte pesh të jashtëzakonshme në Mirdit. Po. Në Durrës, të gjithë këta gjendeshin mes peshës së tyre personale në zona larg dhe peshës së Sadit me gjithë njerëzit rreth e qark aty. Dhe këtu Esat Pasha ishte në mënyrë të pashmangshme, ose s'do ishte fare, ose do ishte drejtusi absolut, siç rezultoi. Ndërkohë që për të mbrojtur, pra për të organizuar ushtrinë shqiptare mbriti një trup oficerësh dhe ushtarësh holandez, kryesisht oficer, njëri prej cilve dha dhe jetën duke u bërë dëshmori vetëm i shekullit 20 të Holandës, të mos gaboj, Thompson. Në ushtri, koloneli Thompson. Më nxirr pak foto numër 1, lutem. Kjo foto e rall tregon momentin që trupi i kolonelit Thompson po bartet me një barel drejt qytetit Durrësit mbasi dha jetën në atë zonë që sot njihet si Ura e Dajlanit në përballje me protestusit ose me kryengritësit e Shqipërisë mesme. Kush ishin kryengritësit e Shqipërisë mesme? Çfarë provojsonte? Haxhi Qamili ishte një lëvizje financuar drejt për drejt nga Greqia dhe nga Serbia. Për të ngrijuar, drejt për drejt e financuar? Drejt për drejt, ka dokumente të shumë të cilat të tregojnë këtë financim drejt për drejt, për të duke gjetur padyshim shtresën islamike të Shqipërisë mesme, e cila kishte ende, kërkonte ende perandorin Osmane dhe një Shqipëri si pas perandorisë Osmane. Kryengritja e Shqipërisë mesme ecën dorë për dorë me lëvizjen Voro e Pirotase në jug, e cila është po ashtu e financuar drejt për drejt nga Greqia, si dy lëvizje paralele otomaniste. Pra kërkonin të rrëzonin pavarësinë, të rrëzonin konceptin e një Shqipërie të pavarur dhe të rikthenin konceptin e mileteve të perandorisë Osmane në mënyrën se si ndërtohej shteti shqiptar, jo në konceptin e kantonizimit, që kantonizimi na vjen. Kjo është fotoja më e famshme e Haxhi Qamilit. Haxhi Qamili pas arrestimit në vitin 1914, kur dhe për para varjes. Faza e parë është e çuditshme që Qamili dhe personazhet e tjera të ngrihjes së Shqipërisë së mesme janë personazhe të cilët siç është dhe ka mbetur ndoshta një ndër llagapet më interesante në historiografin tonë dhe e vërtet dumbabistët, ata të cilët donin rikthimin e konceptit perandorisë osmane. Është shumë interesante, Haxhi Qamili përpara varjes ju premtua që do t'i falë jeta nëse varte vetë në litar shokët e tij. I vari një për një, por nuk ja falën jetën. Të fundit varën vetë Haxhi Qamilin. Ekonomi, çfarë personazh ishte Haxhi Qamili? Po, ishte një fshatar, domethënë që kishte një farë mbështetje, ishte nga këta që ju thatë dumbabistët. Unë desha të theksoj diçka këtu. Domethënë ka disa pikpamje, që një pikpamje është që ishte Esat Pasha ai që nxiti lëvizjen këtyre islamistëve në Shqipërinë e mesme. Po ka një pikpamje tjetër që Esat Pashës nuk i interesonte fare që të prishej me Prince Vidin. Për shembull, ekziston është një studiues anglez që ka bërë një studim të gjatë për Shqipërinë asaj kohe, quhet E.J. Dillon, dhe ai thotë që Esat Pasha thotë merrte 44.000 lira në vit nga pronat që kishte ose 200.000 dollar të përkthyer me paranë e sotme, dhe nuk ishte asnjë lloj interesi që ai ta hidhte në kaos këtë gjendje ku ai ishte duke përfituar në fakt. Edhe kishte një pozitë mjaft të konsoliduar në qeverinë e Vidit, pra pse duhet ta bënte ai këtë? Kështu që këto mund të kenë qenë sipas tij rivalitete brenda qeverisë Vidit që nuk e donin Esat Pashën, sidomos austro-hungarezët në bashkëpunim me gjandarmërinë holandeze, që të ishin të interesuar ta ishtin qafe ato dhe në 20 maj të ati vitit, pra të vitit 1914, si shdjet. Esat Pasha u përzu nga Shqipëria? Në arkivat... E përzu në Itali. Po, në arkivat greke, po? Ka dokumentacion të sinqert, dokumentacion i cili është i dërguar nga varsit e prori, që fletë për financimin e drejt për drejt që Mitropoliti Durrësit Jakovi, në emër qeverisë greke, paguan një shumë caktuar që s'mu kujtohet tani shifra, Esat Pashën për të mos çuar trupat në jug, në kryengritjen e Vore Pirotase, në të njëjtën periudhë, në të njëjtën ditë, shumë parash të cilat shpërndahen përmes rrjetit të Jakovit tek kryengritësit e Shqipërisë mesme. Nuk është kjo që thot Ilir, pra që nuk është e qartë nëse Esat ishte në fazën e parë. Po. Nismëtari,
por duke që ai është pjesë e lojës së gjerë të destabilitetit e cila vjen në këtë periudhë. Për fazën e dytë, ka një detaj shumë interesant në librin e Ilir Komonomet, një intervistë që ai ju jep medjave franceze, ndoshta do ta thotë Iliri vet, e mos e them unë, ku Esad i thotë me këta jam ç'a të bëj, pasi flet në Shqip e kthe në frëngjisht që unë me këta jam në gjuhën e tyre duhet të flas. Dhe këtu duhet kuptuar pak dinte gjuhën e tyre, kam përshtypjen vetëm osmanisht pliste. Jo, nuk dinte. Nuk dinte pra, po vetëm osmanisht pliste. Kur shkojnë në 1915 në Austro-Hungari? Po. Konomi pashës që ngulte kam që nuk ishte ai nxitësi i përngritjes së Shqipërisë mesme, dhe në një intervistë që i ka dhënë një gazete italiane pasi shkoi në Itali, në Napoli, ai ka thënë që kjo ishte thjesht një shopero, siç kemi ju në Itali shopero, greva, edhe kjo ishte një greve e madhe. Dhe pse u bë kjo greve? U bë sepse gjatë luftrave, gjatë pra luftës parë ballkanike, shqiptarët nuk kishin mundësi të mbillnin tokën, ishin të tërë të zënë në luftë, ishin në rrethimin e Shkodrës, dhe kështu që në Shqipëri kishte një uri të tmerrshme, dhe prandaj ndodhi kjo shopero, siç e quajnë ai. Po, Esmeralda... Ndërkohë, për para se të vriteshe generali Thompson, që ju e treguat pak më parë foton, duhet thënë që vetë Thompson kishte kapur tre italian të cilët ishin agent, që bashkëpunonin me Esad Pashtoptanin. Italianët ndërhyrën dhe thanë që duhet i lironi, dhe kjo është thjesht një sajes. Thompson mori 10-12 dëshimtar, ku e provoi që ata ishin agent dhe bashkëpunonin me Esad Pashtoptanin pikërisht për këtë gjë. Duke shtuar një pyetje Esmeralda, pse i erdhën princ vitit oficer hollandez? Fillimisht u krujua për gjandarmërin, kërkoheshin fillimisht nga Suedia, kundështoi Suedia dhe pastaj u ofrua Holanda për të sjellë. Solli një mision vetë. Po, solli mision, po ndërkohë që kishte edhe gjithë këshilltarët e tjerë. U sollën si një mbështetje për të krijuar, si të thuash në thonjza, ushtrinë shqiptare. Po. Atëherë po, dhe një fundit se do ta mbyllim këtu, se nuk vazhdojmë dot me të. Vendimi i fundit i asaj që konsiderohet koncerti i Vjenës së Bardhë Special Fuqive. Nëse Shqipëria do ishte vendosur atëherë si një shtet neutral, nga këto 6 fuqi, historia pas luftës parëbotërore me konferencën e paqes, Shqipëria ishte vendimi i fundit dhe vendimi final që shkatroi konferencën. U largua princ Vidi. Pyetja e fundit. Është destabiliteti total i vendit, e cila pasoi edhe nga fillimi i luftës së parëbotërore. Shqipëria ishte një shtet neutral që në fillim pra konferencë, pra më falni, fuqitë më dha kishin caktuar që konferenca ambasadorëve, fuqitë më dha kishin caktuar që Shqipëria do ishte një vend neutral. Shqipëria nuk mundi të ishte prej këtyre dy kryengritjeve, të cilat ishin kryengritje që kishin qëllim të përbashkët, dhe kjo na del për shembull kur pushtohet Korça dhe Berati. E thot Pandeli Evangjeli që ne u gjendëm përballë dy zjarreve të cilat pushuan sapo ne u mundëm. Pra, dakordësia mes tyre ishte absolute. Dhe Berati e njëjta gjë. Në Berat, kryengritja e Shqipërisë mesme vete dhe plaçkit mitropolitin i cili ishte proshqiptar, në Elbasan vete dhe sulmon nacionalistës shqiptar pse nuk shkonin në kishë. Pra, ky raport ishte një raport i qartë destabilizator. Ata që quhen flamuri shqiptar, flamuri mesorr. Pikërisht me qëllim që të mund të pushtohej vori e piri nga Greqia, Serbia të mund të ridilte në det përmes shkatrimit të Shqipërisë. Këtu vjen momenti që dhe Esad Pasha futet në lojë tashmë si faza e dytë e kryengritjes së Shqipërisë mesme, pasi ishte dëbuar si i dyshuar kryesor, dhe princ Vidi mbetet vetëm me një garnizon hollandezësh për të mbrojtur Durrësin, një Shqipëri neutrale cila tashmë ishte nisur lufta e parbotrore, që Shqipëria neutrale nuk do të ishte më neutrale dhe nuk ishte kontroll të asgjës. Prandaj ai ikën në një veprim i cili tregoi atë që u tha, që tha Esmeralda në fillim, që erdhi një gërsë të Evropës, nuk dinte si ta drejtonte këtë gërsë të Evropës. Duhet kuptojmë që princ Vidi nuk ishte një princ i mirë, nuk tregoi një nuk e njihte Shqipërinë. Po nuk tregoja kjo është aftësi, kjo është mbrëmje princ Vidit, ajo që është interesante është dhe pallati i parë mbretëror shqiptar që nuk ekziston më, i quajtur Sarajet, ky i dytë i ngjit që në fakt ishte godina e godina osmane e vilajetit, mos gabojë, jo e vilajetit, po e njerëz prej, u shkatrua në vitin 2000 ose 2001, pra ishin shenjat e fundit. Mos harojmë që Vidi kishte edhe një dy pushtet. Cili ishte fati i mëvonshëm i princ Vidit?
Prinz Vidi pastaj u bashkua si ushtar, si kolonel me ushtrin Gjermane. Kështu që në luftën e parë botërore, madje kur ai tentonte ose u hodh ideja për rikthimin e Vidit, se më pas në mbarim të luftës së parë botërore kanë qenë disa elementë shqiptar, sidomos pjesën katolikët që kërkonin kur u sumur, madje në një periudhë kur u sumur Zogu në vitet 30, më njëherë u hodhën ide se kush do zënte vendin e tij dhe një nga pikat që u kapën ishte rikthimi i Vidit. Dhe ndërkohë që dhe vetë Zogu e ka patur goxha frikë ekzistencën e Vidit edhe mos abdikimin e tij. Madje në vitin 1930 Zogu i është drejtuar Italisë që pse financoni djalin e tij për të shkolluar në Itali, derisa u zbulua që ishte bursa si për gjithë studentët e tjerë. Ndërkohë Prinz Vidi vdiq mbas luftës dytë botërore apo jo në Rumaninë, mos gaboj. Vidi ishte një karakter i dobët i cili imagjinoni një nga një princ i një vendi neutral, vajti u bë një kolonel, një ushtrie, të një pale, dhe gjithçka e priti nga tezja e vet, nga mbretëresha e Rumanisë, dhe e mbriti nga për ta rikthyer të tjerët. Nuk luajti asnjë rol, sikurse edhe në Shqipëri dhe Kuriku, asnjë rol prej udhëheqësi i cili meritonte të ishte princ i çfarëdo lloj vendi, pavarësisht se Shqipëria nuk është një vend. Megjithatë çdo princ të vinte me KNG-n edhe me atë konflikte rivalitet që kishte. Kjo pjesa që bën më vonë që bëhet fal, se mund duhet luruante neutralitetin nëse ishte kjo, sepse barazohet me Sad Pasha. Tregon një mungesë karakteri të Vidit. Atëre, siç e thash në fillim të emisionit, ne do ndërpresim këtu, do ta ndjekim agendën në një emision pasardhës. Këto emisione kanë një synim më shumë didaktik për të sjellë në vëmendje në mënyrë pra të folur se të shkruajtur e di që është pak e vështirë dhe ka një rënje të leximit. Një pjesë të historisë së shtetit shqiptar nga 1912 deri në fillim të viteve 2000. Kemi folur për vitet 1912, 13, 14, më pas vjen lufta e parë botërore ku Shqipëria futet në kaosin e luftës dhe rinis, pra ajo që po quajmë rrugtimi real i Shqipërisë me Kongresin e Lushnjës në janar të vitit 1920, para sa janë përpjekjet shqiptare në konferencën dhe pas në konferencën e paqes në Versailles, por thelbi i shqiptarëve, momenti më i rëndësishëm i historisë shqiptarëve, është momenti kur ata vetë vendosin t'i dalin zot fateve të tyre me Kongresin e Lushnjës. Kjo foto e rrallë që rrëfen mbritjen e delegatëve të Kongresit Lushnjës, që quhet Ahmet Zogu, Abdi Bej Toptani dhe Aqif Pash Elbasani, në mos gabojun, me tërë është duke mbritur në qytetin e Tiranës. Konferenca dhe Kongresi i Lushnjës, pra qeveria e dalja Kongresi i Lushnjës, me mandat të gjitha përfaqësive të Shqipërisë, mbritin Tiranë rastësisht, por që nga i moment Tirana mbeti kryeqytet. Unë do falenderoj të ftuar, tre të ftuarit e sotëm, ne do kalojmë spotin e dytë publicitar, dhe në emisionin e ardhshëm do dijoj me Kongresin e Lushnjës dhe sidomos zhvillimet e viteve 1920, 1925, 1939, dhe shumë interesante. Më nxirr pak vetëm sa për treguar ku do jemi në emisionin e ardhshëm. Më nxirr pak 9-ën, lutem 9-ën. Ky është proces verbali i kuvendit i Kongresit të Lushnjës që ne e kemi të plot. Është ditë e mërkur, më duke thot, 21 i pari 1920. Në ora 10 paradite tu e qenë ditë e caktume për çeljen e mbledhjes kombëtare me gjithë nga vonesa e tjere, pra është e shkruajtur. Çelja e dytë në 28 janar 1920, sot më 28 i pari, ora më 2 pas dite, mas vendimit të dhanum në mbledhjen e parë me qenë se arritën shumica e delegatëve u çel kuvendi. Një javë kanë pritur që të mbrinë. Ndërkohë që ajo që bën mbështypje është një letër shumë interesante, më nxirr pak tetën, që Kongresi i Lushnjës, qeveria Kongresit Lushnjës i çon qeverisë së Durrësit, pra kryesia e këshillës ministeriale, zotnive të nderuam Fezi Beja Lizoti dhe Mustafa Kruja, ish përfaqësues delegatës Durrës. Mbledhja kombëtare që u mbajt në Lushnjë në 21 pari 1920, ndër të cilën kanë marrë pjesë delegatët e Durrësit, Çiakut, Kavajës, pra përmend gjithë zonat, edhe Gjakovës, Biles, të zgjedhur rregullisht me letra vërtetimit të datës 29 mbas një bisedimi mbi veprimin e ish qeverisë të cilën e përfaqësoni, ka heq besimin prej kësaj qeverie të sipër përmendur dhe prej dy paraqitjeve që u vun. Ka rrëzuar me urrëz dhe ka venduar me urrëzuar qeveria pa dhënë shpjegime ose me dhënë shpjegime më parë me votim të fshet e me zan 41 kundër 5 u pëlqye paraqitja e parë. Në këtë vendim u kanë pëlqyer në shkruar dhe delegatët që vonuan me arrit në kohë. Në mbledhje kombëtare si delegatët e TPL-s e të tjerë që kanë arritur.
bas ti vendimit mbetes kombëtare dhe tu e marr parasysh kohën kritike për punët e ngushtme për shpëtimin e Adheut, ne ju lutemi të na përgjigjeni në kryet 24 orëve kur do t'jeni gati të dorëzoni gjithë degët e administratës që ju dërgojmë komisionin e posaçëm, duke qenë se si qendra e qeverisë u zgjodh përkohësisht Tirana. Ky është momenti kur qeveria e Kongresit Lushnjës, pra e dal nga një kuvend kombëtar me mandat e përvajsimit të rregullt, kanë pritur një javë derisa të bëhet korumi për të hapur kuvendin, vendos që të marrë në dorë fatet e veta dhe të mos pranojë një qeveri dhënës nga italianët. Pra unë falenderoj të ftuarit në studio, zotin Kolaneci, zotin Bido dhe zotin Ekonomi nga Washingtoni, do të djojnë në emision arshëm, thash, emisione didaktike për të folur pak për historinë e Shqipërisë në linjat përgjithshme. Muzeu Pavarësisë është ngritur në 1962 apo jo? I Pavarësisë 1962, po kjo godinë si muze ka filluar në vitin 1936. 1936 ishte inaugurimi i parë. Ishte inaugurimi i parë, ka qenë Muzeu Arkeologjik Historik Zog i parë. Ka një vitin 1962 me rastin e 50 vjetorit të shpallës së Pavarësisë. U kthye në muzej dedikuar për Pavarësinë. Quhej Muzeu i Pavarësisë Kombëtare. Ka një keq kuptim të madh në historinë e Shqipërisë, që shumë prej qytetarëve e konsiderojnë si shpinë ku u shpallur Pavarësia. Në fakt këtu Ismail Qemali është vendosur disa muaj mbasi i shpallur Pavarësia. Ne është shkuar disa ditë, pretendohet për ndafën 4 vjetor. 4 vjetor. 4 vjetor. Pra në ditët e para ai ka qëndruar në sarajet e Syria Bey Florës dhe në dhjetor ka mbritur në këtë godinë, që ishte godina e karantinës osmane. Çdo të thonë godin karantinë në atë kohë, s'me që jemi dhe në periudhë karantinë. Kjo është, bilja u shpjegojmë dhe me shumë humor, edhe po, shumë vetave që na vizitojnë, themi vendosni maskat, pasi për koincidencë, kjo ka qenë për sëmundjet e transmetueshme të kohës, siç ishin tifo, po malaria etj. Pra kush vinte i smur që ndronte një herë në këtë godinë karantinë? Pas nga godinë karantinës u shmbashkuan në godinën e parë të qeverisë shqiptare. Të qeverisë apo të Ismail Qemalit, të kryeministrit, të gjithë qeverisë. Gjithë, këtu është bërë në katën e dytë, pretendohet që është bërë mbledhja e parë e qeverisë në 4 vjetor të vitit 1912. Ndërkohë janë antarët e kabinetit. Antarët e kabinetit. Pandelit Sale ka qenë ministër i drejtësisë. Drejtësisë, ministri i punëve botore, Abdy Toptani ministri i financave, Petro Poga ministri i drejtësisë. Luigi Gurakuqi ka qenë ministri i arsimit ose i edukimit. I arsimit dhe i edukimit. Ismail Qemali kryeminist, Dom Nikol Kaçori zëvendës kryeminist, Mehmet Pashdralla ministri i luftës. Sa kështu e quajnë atëherë? Mefit Libohova ministri i brendshëm dhe Lef Nosi ministri i postave. Kur është ndërtuar godina? Në fund të viteve të po. Pretendohet në vitin 1844. Pra i bie tjetër rreth 175 vjeçar. Dhe është në formën origjinale të ndërtimit të saj? Mendohet që mund të ndëruar vetëm këto kolonetat. Funksionon si muze, pavarësisht se jo i pavarësisht që në 1936. Pra është 84 vjeçar. 8 muaj, kemi 85 vjetorin e një ndër muzeve parë të Shqipërisë. Të Shqipërisë. Tu jemi në koridorin e saj dhe janë 4 pavione. Çfarë është ky? Çfarë artefakte shëruajmë veç fotografive? Jo, një pjesë e mirë e objekteve, përgjithsisht janë të falur nga, si thua, nga pasardhësit e patriotëve të mëdhenj. Ky flamur është flamuri i qytetit Kolonjës. Të gjithë që vinë gjithmonë mendojnë se ky është flamuri i Marivos. Ndërkohë, ky është një pavion, pavioni i parë. Ka një lloj kronologjie në lëvizjen e muzeut, fillon pavioni i parë, i dytë, i tretë dhe këtu përgjithsisht flasim për periudhën përpara shpallës së Pavarësisë, për pjekjet e popullit shqiptar. Me sa shoh, muzeu nuk ka shumë artefakte. Përgjithsisht këto objektet që janë të gjitha objektet që ja kanë qenë tek shtëpia e Qerembeut. Ky është pavioni i dytë. Te ky pavion flasim përgjithsisht për muajin nëntor të vitit 1912, një muaj shumë i vërtetshëm në historinë e popullit shqiptar. Ja, kjo foto që gjithë shqiptarët e mendojnë të ditës së shpallës së Pavarësisë, në fakt është 28 nëntori 1913. Po kjo tavolinë pune? Të gjitha tavolinat të Qerembej Vlorës. Në këtë zyrë kush punonte? Kjo ka qenë përgjithsisht zyrë stafi. Kishte eskort mbrojtje Ismail Qemali? Pretendohet që pjesa e madhe e pjestarëve që ruanin qeverinë Vlorës ishin të Mitrovicës, Mitrovica. Pra ishin ata që erdhen me Isa Boletinin. Pretendohet që Isa Boletini ka ardhur në mes të vjetorit të vitit 1000. Me rreth 400 vjet në Mosgaboj. Me rreth 400 vjet. Kjo është zyra e Lef Nosit. Kjo është pajisja originale e aparatit që ka njoftuar shpallin e Pavarësisë Shqipërisë
për të gjithë kryeqytetet e Evropës. Teksti i telegramit është pak a shumë ky, është në frëngjisht. Asambleja Kombëtare e përbërë nga delegatët e të gjithë pjesëve të Shqipërisë, pa dallim religjioz, të bashkuar së bashku sot në qytetin e Vlorës, kanë deklaruar independencën politike të Shqipërisë dhe kanë konstituar një qeveri provizore e ngarkuar me mbrojtjen e të drejtave dhe të ekzistencës të popullit shqiptar. Pas dëshirës dhe nemën zotnis ti, kryetarit qeverisë, botojmë këtë lajmrim. Duhet që gjithë ta dinë mirë se që në ditë të bardhë që kur Shqipëria dollim vete, gjua shqipe u ba gjuhë zyrtare e vendit. Tani në çdo degë të administratës na lipsen në punës të cilët ta njohin mirë me shkrim e këndim gjuhën amtare. Ta dinë të qeveria parë që do ta shkatron të Instagrami gjuhën. Kjo është zyra Luin Kurekuqit. Objekti atje është objekti më me vlerë që kemi. Me jubileun e 50 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, kryetrimave të rilindjes kombëtare që përsërit në epopen e Skënderbeut, në shekullin e 20, ju dedikojmë këtë pllakë shoqëria PSH Skënderbeu Buenos Aires në dorë 1962. Kufiri kërkuar nga qeveria e Vlorës. Në bazë të 4 vilajeteve. Po, kufiri i kërkuar nga fuqitë balkanike dhe kufiri aktual i Shqipërisë. Kjo është zyra ku është bërë mbledhja e parë e qeverisë. Ky ishte koltuku i kryetarit të qeverisë. Kryetari i qeverisë. Këtu vjen bëhet mbledhja e qeverisë. Dhe këtu hym në zyrën e parë të kryeministrit të Shqipërisë. Ne këtë në fakt e quajmë Tesari Muzeut, pasi këtu në 90% të gjithave janë në original. Ai është nga objektet më e vlerë që kemi? Po. Është originali? Ai është original. Dhe është dekreti që emëron Ismail Qemali në poste. Këto janë librat të arkivit të tij? Po. Edhe këto janë librat personale të personale të tij. Pra janë artefakte. Po. Kurse shpatat janë pjesë e arkivit të familjes. Dhe jeleku i vajzës së Ismail Qemalit. Kurse ajo kutia e duhanit, është falu nga familja Boletime, mund të ketë edhe 40 vjet aty, pretendohet që është kutia e duhanit të Isa Boletinit. Këto janë titujt dhe këto janë gjërat të tavolinës së punës që ai. Çfarë titulli është? Ka heronjë popullit i ka gjithaj. Pra këtu unë nuk do ulem se nuk dua ta dëmtoj. Është ulur dhe ka firmosur aktet e para në emër të shtetit shqiptar kryeministri i Shqipërisë. Nga këtu ka nisur shteti shqiptar.